Y para hechos de seguridad, Estados Unidos de América, el Pandeli Maiko, el primer ministro de Chipre, Dr. Enver Hoxhaj, el ministro de Punve de Branshme, y Kati Schnerberg. Pra atëre, të fillojmë këtë panel, por së pari, dua të ju rikujtoj se agresioni rus ndaj Ukrainës nuk ka filluar më 22 shkurt, ai është ka filluar shumë më herët në 2014, kur Rusia në mënyrë të jashtëligjshme aneksoi Krimen ukrainase dhe okupoi Donbasin. Në njëtën ku, profesori ukrainas Ihor Todorov u detyrua të ik nga Donetsku, nga qyteti i vendindjes së tij, dhe të ik në Ukrainë perëndimore. A më thoni ju lutem, doktor Todorov, a ka ndë një vend të sigurt në Ukrainë për momentin? Faleminderit shumë. Të nderuar, i nderuar kryetari i kuvendit të Kosovës, i nderuar Agim, të nderuar të zonja dhe zotri, po, unë kam jetuar në Donetsk, jam profesor i në universitetit në Donetsk, profesor i marrëdhënie ndërkombëtare, por në vitin 2014, ne patëm okupim nga Rusia të qytetit tim ku jam lindur dhe mu detyrova të shpërngulem në perëndim të Ukrainës dhe tani ligjëroj në Universitet Ushkorov, profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare, natyrisht, akoma. Më vjen keq që anglishtën nuk e zotroj shumë mirë. Nështë tam më ndihmon pak prekladati osnovni tezi mogo sëgodnjëshnjëho vystupu. Nështë tam më ndihmon pak me përkëthim kolegja. Unë do të ndihmoj doktor Ihor Todorovit që të përkëthej për ju idejt kryesore, konceptet kryesore të fjalimit të ti. My speech about fjalimi im saj përket gjeopolitikës, rolit gjeopolitik të NATO-s. Kjo është tema ime. Цього року виповнилося 75 років організації Північно-Атлантичного договору, яка є найліпшою безпековою організацією у світі. Чи ми шумся 75 віте, НАТО про ешт організата моє ранцішме не бот. Про 75 віте. Зупинитися на геополітичній ролі цього альянсу. Хоча, безумовно, я дуже добре знаю, що НАТО має багато вад. Втім, нічого ліпшого в безпековій сфері людство досі не спромоглося зробити. Unë dua të flasë për pikat kryesore të kësaj organizate, e di që ka disa pikat të dopta, për përmendimin tim është organizata më e mirë dhe më e rëndësishme në botë. Për qasë Холодної війни, НАТО мала величезну геополітичну роль в стримуванні радянської експансії. Gjatë fillimit të luftës së ftohtë, NATO ka pas rol të rëndësishëm karshi
башкімід совєтик. Нової ролі альянсу. І цей пошук, ви краще за мене знаєте, відбувався на Балканах, зокрема через створення спеціальних сил KFOR. After Cold War stopped, it started to find Pasi që përfundoi lufta e ftohtë. E dini që gjëja më e rëndësishme në Ballkan, pra në Ballkan hyrja e KFOR-it, pra ka qenë diçka shumë e rëndësishme. Мало ілюзій стосовно співпраці з Росією. НАТО, НАТО, хоча ви теж добре знаєте, в 99-му році відбувся такий собі рейд захоплення аеропорту росіянами в Прищині. Ju e dini që në vitin 1999, kur rusët, ju kujtohet që rusët ishin ata që hynë dhe morën aeroportin e Prishtinës. Vagomih kroків щодо євроатлантичної інтеграції саме України. Fatkesisht në atë kohë nuk kishte ndonjë hap që mund të ndërmerrej për të lidhur me NATO. Велика помилка, коли Україна не отримала план дій щодо членства в 2008 році на Бухарестському саміті. Ishte një gabim i madhë që Ukraina nuk kishte plan se qartë të bëj, pra në Bukuresht në vitin 2008. Від початку російської агресії в 2014 році НАТО на вербальному рівні продовжувала висловлювати підтримку Україні. Në 2014, NATO vazhdoj të mbështes Ukrajinën, për vetëm me fjallë. Проте, можливостей великих НАТО немало, були скорочені оборонні витрати, і на час Вельського саміту, коли була рекомендація витрачати на оборону не менше 2%, тоді лише 4 країни дотримувалися цієї позиції. Por НАТО nuk kishte mundësi që të mbështes dhe në samitin përëndimor, kur propozuan 2% të jepeshin për mbrojtje, vetëm pak shtete mbështetën këtë vendim. Zaraz vje bishën 20 krajin cju rekomendaciju vikonujtë. Tani më shumë se 20 shtete janë duke e bërkët, janë duke e ndarë 2% për mbrojtje. Безумовно, величезні іміджеві втрати для НАТО були в 21-му році, коли була невдало закінчена багаторічна операція в Афганістані. Në vitin 2021 përfundoi operacionin në Afganistan dhe NATO pati disa telashe me këtë çështje. Ja mogu сподіватися, що така широкомасштабна агресія Росії в 2022 році нарешті повертає НАТО до витоків, до реального стримування агресора. Шпресой, що агресіони віті 2022 до та кандил про НАТО, про повернення до кордонів 1997 року, і була прийнята нова стратегічна концепція.
Në 2022, pati një konceptim të ri dhe njerëzit nuk e mbështesnin, nuk mbështesnin veprat e Putinit lidhur me kufijit e vitit 1997. Безумовно, зростає геополітична вага НАТО після прийняття Швеції і Фінляндії до Альянсу. Natyrisht që vlera gjeopolitike e NATO-s është e rritur, është shtuar për shkak të Suedis dhe për shkak të hyrjes së Suedis dhe Finlandës. Në Madridi, në Vilniusi, në Washingtoni, në samitach, Україна не отримала чого хотіла, але все ж таки були зроблені вагомі реальні кроки щодо допомоги Україні. Фаткесисht, në çdo summit, Україна, në asnjë summit, Україна nuk ka marrë mbështetjen e dëshiruar, por ka pasur hapa të rëndësishme përpara. Ne відбувається усвідомлення того, що війна Росії проти України має екзистенційний характер. Фаткесисht, njerëzit nuk e kuptojnë që lufta e Rusis ndaj Ukrajinës ka çështje egzistenciale. Я глибоко певен, що наша подальша євроатлантична інтеграція посилить геополітичний вплив Альянсу. Unë jam i sigur se bashkangjitja jonë, hyra jonë në NATO mund të ndihmoj këtë organizatë që të jetë edhe më e fuqishme dhe të jetë më e mira. Але для цього потрібна політична воля, необхідність перестати боятися ядерного шантажу Росії. Duhet të kemi vullnet politik dhe të fillojmë të mos kemi frikë nga kërcënimi bërthamor. Në mi pogled, існує негайна потреба для колективного заходу і для НАТО, зокрема, перестати грати чорними. Jam e sigurt për mendimin tim se ne do të fillojmë të luajmë me, pra po luajmë, sikur që do të luajmë me figurat e zeza në sha, pra jo, nuk do të luajmë vetëm me figurat e zeza pra të jemi vetëm në mbrojtje, por do të fillojmë të luajmë Що лише наша спільна перемога, спільна України і Заходу над імперією зла, може кардинально поліпшити безпекову ситуацію в Європі в цілому і на Балканах, зокрема. Si përmbyllje, unë mendoj që vetëm fitoria jone përbashkët e Ukrainës bashkë me Perëndimin mund të përmirësoj botën dhe ta shkatërroj këtë perandori të ligës të Rusinë dhe të ndryshoj situatën gjeopolitike në botë. Я глибоко певен, що ця спільна перемога призведе до того, що Косово перестане бути частково визнаною державою, а стане повноправним членом Європейського Союзу та НАТО. Дякую. Jam i sigur se kjo fitore jona, fitore e Ukrajinës dhe e Perëndimit së bashku, të bashkuar, dhe të bëj që Kosova të jetë pjesë e NATO-s dhe të gjitha shtetet të mund të... Dr. Todorov, sekretari i përgjithshëm i NATO-s ka deklaruar se Ukraina është prioritet dhe ne
dhe ne do të vazhdojmë me veprime tona dhe me luftën tonë. Unë kam një pytje për Katin. Pra, disa thojnë që Ukraina nuk është e gatshme të hyjë në NATO. A është alianca e gatshme që ta mbroj vetën? Дехто вважає, що Україна не готова вступити в НАТО, але чи готовий сам Альянс себе захистити? Дійсно, існує думка, що не готова, є певні проблеми щодо реалізації спільних цінностей, які зафіксовані в Північно-Атлантичному договорі. Натурисht, до një here, duket se НАТО është... Që, pora që Ukraina nuk është e gatshme të hyjë në NATO, ne kemi disa probleme në korupcion, por jemi duke shkuar në këtë drejtim. Але, з точки зору наших... збройних сил, то я глибоко певен, що Україна вже готова стати справжнім захисником оцих спільних цінностей, наших спільних цінностей перед імперією зла. Por, si që përshojmë, ushtarët tanë, ushtria jonë është e fort, jemi të gatshëm që të mbrojmë pra Evropën, të mbrojmë vetën, të mbrojmë vlerat tona. Faleminderit shumë, ju ftoj, e nderuar Kati Schnellberger, ju ftoj që të përgjigjeni ju për këtë pytje, pra për përfshirjen e Ukrainës në NATO. Pytja është për zonjën Kati Schnellberger. Nuk jam eksperte për Ukrainën në këtë qështje, por mendoj se ka shumë qka që mund të bëtë. Ju pytët a është NATO e gatshme që të pranoj antarë të ri Ukrainën. Nuk duhet të harrojmë që shumica e shtetet të NATO-s janë edhe antarët të BE-s, po jo gjdo shteti BE-s është edhe shteti NATO-s. Kemi disa shtete neutrale në bashkimin evropian dhe mendoj që kjo është një ndikim i madhë, kjo luan ndikim të madhë pra në vendimarje. Faleminderit shumë, kam kënaqësinë që të prezentoj prezantuesin ton të radhës, zotin Jason J. Smart, nëse mund të lidhemi pra. Ndërko që presim që të lidhemi, dua të citoj, po e shojmë, përshëndetje, Dr. Smart. Kyiv is the beautiful global capital of the fight for freedom. Ja, ku Dr. Smart ndodhet në kryeqytetin e luftës për drejtësi në botë për momentin në Kiev. Ju jeni një konsulent politik, një ekspert, shkencëtar, hulumtues dhe gazetar. Keni punuar në më shumë se 9 shtetet të ndryshme dhe keni arritur të realizoni projekte të ndryshme të institutëve politike të ndryshme me opozitën ruse dhe por të regoni pse u bët person non grata nga federata ruse. Si e dhe dirë të kjo? We did not hear, please. Could you make louder? A technical problem. Kërkoj falje, por nuk po mund të dëgjojmë zërin, Dr. Smart, pritish pak. Lutëm, njëse ka më të si dikush nga stafi teknik të nëndihmoj. Just a minute. Vesh pak.
But we can continue our conversation while we are waiting. Ne mund të vazhdojmë bisedën derisa presim që kjo lidhje të rregullohet. Pandeli Majko, former Prime Minister Albania. Pandeli Majko, ish kryeministër i Shqipërisë. Keni qenë në krye të qeverisë gjatë kohës së luftës në Kosovë. Dhe ju e dini shumë mirë promoting Russia's interest in Balkans. Për atë që domthon për atë që promovohet nga interesat ruse në Ballkan. I'll speak in Albanian. Unë do të flas në shqip. With your permission. Me lejen tuaj. Dhe komplimentet e mia për fjalimin tuaj në gjuhën shqipe. It's not easy. Nuk është gjuhë lehtë. Të nderuar pjesëmarrës, një udhëtar britanik në periudhën osmane shkruajti i habitur për cilësinë e lartë të bisedave për ngjarjet e botës që dëgjoi në kafenet e Shqipërisë. Besoj se kjo është tipike për rajonin ton, ku kafja është një institucion i pavarur dhe i pandikuar nga lufta, paqja apo pushtimet. Sot për shumë arsye na duhet që rajoni të ketë biseda të kësaj natyre për të kuptuar kohën që po vjen. Lufta në Ukrainë e filluar në shkurt të vitit 2022 ka pasur ndikime të shumta dhe komplekse në Ballkan. Vlerësimi i ndikimit gjeopolitik të luftës në Ukrainë në rajon besoj se po kap nivelin e takimit të Jaltës shkurt 1945 me ndarjen e kufijve të influencës në Europë, krizës së Suezit në tetor 56 në zyrtarizimin e botës bipolare dhe shpërbërjen e bashkimit sovjetik në dhjetor 91. Pushtimi rus i Ukrainës ka pasur pasoja në Ballkan, duke ndikuar në politikën, ekonominë dhe sigurinë në rajonit. Lufta ka nxitur ndjenja nacionaliste në rajon, duke rritur tensionet mes grupeve etnike dhe duke ndikuar në stabilitetin politik. Konflikti ka shkaktuar një rritje të flukseve të migrantëve në disa vende të Ballkanit, të cilat kanë ofruar ndihmë dhe strehim për refugjatët ukrainas. Vendet e Ballkanit, të cilat varen nga importet e energjisë, kanë përjetuar pasiguri energjetike. Pasiguria mbi përfundimin e konfliktit në Ukrainë dhe pasojat e tij kanë bërë që vendet e Ballkanit të përshtasin strategjitë e tyre politike dhe ekonomike, duke u përgatitur për një periudhë paqëndrueshmërie. Për shkak të luftës në Ukrainë, vendet e Ballkanit janë detyruar të rishikojnë politikat e tyre të jashtme dhe të sigurisë, duke u angazhuar më shumë në Bashkimin Evropian dhe NATO. Konflikti në Ukrainë ka ndikuar radikalisht në marrëdhëniet midis vendeve të Ballkanit dhe Rusisë. Disa vende kanë rritur distancën nga Moskva, ndërsa të tjera vazhdojnë të mbajnë lidhje të ngushta. Situata në Ukrainë ka nxitur një rritje të dezinformimit dhe propagandës me ndikime të ndryshme nga Rusia dhe vende të tjera. Kjo e fundit ka krijuar sfida për mediat dhe shoqërinë civile. Lufta e Ukrainës ka krijuar një dinamik të re gjeopolitike dhe ka ndarë mjedisin social në vendet e rajonit. Të nderuar miq, Putin nuk mund ta fitoj luftën, por ai nuk mund ta humbë atë. Ky nuk është vlerësimi im, ky është vlerësim i ekspertizës kineze për luftën në Ukrainë, i cili flet me atë që nuk e thot. Në luftën e Rusisë në Ukrainë, duket se Kina është përfituesja e madhe. Konflikti në Ukrainë po e bën të pashmangshëm diskutimin nëse do të kemi një ndarje të re të botës. Kina, Rusia dhe Irani po bëjnë stërvitjet për bashta ushtarake. Alianca e BRICS-it, ku këto shtete janë ndërlojtarët kryesor, ka filluar të prodhoj influencë dhe interpretime. Pyetjes nëse lufta në Ukrainë mund ta kthejë Rusinë në një fuqi konvencionale, por me varësi ekonomike nga Pekini, mbetet për të verifikuar. Deri atëherë, na duhet të dëgjojmë deklaratat për apokalips bërthamor nga autoritetet e Moskës, të cilat konkurrojnë me protokollet e luftës ftohtë. Ndër ndryshimet që lufta në Ukrainë ka sjellë në peizazhin gjeopolitik të Ballkanit, është rivlerësimi i marrëdhënies midis Kosovës dhe Serbisë. Sot, çështja e Kosovës përfshin Kombet e Bashkuara, Bashkimin Evropian dhe prezencën e NATO-s. Nuk besoj se ka një sipërfaqe të dytë në botë që të implikojë si në Kosovë
organizatat më të rëndësishme planetare. Nëse dikush dëshëron një krizë të sistemin ndërkombëtar, ai me Kosovën ka gjetur hapësirën në thonjzat të duhur për ta bërë këtë. Presidenti Serbisë, në fjalën e fundit që mbajti në Kombet e Bashkuara, deklaroi se në vitin 1999 u bombardua Serbia. Ky është lapsus interesant, pasi në fakt NATO bombardoi shtetin me emrin Jugoslavi. Sot Beogradi zyrtar shmang faktin se një pjesë e shtetit të Jugoslavisë të vitit 1999 dhe të rezolutës 1244 e ka pranuar Kosovën si shtet. Ky është malizi. Beogradi insiston që lufta e NATO-s ndaj regjimit të Miloševićit në vitin 1999 ishte i palishëm. Ky është dhe një ndër justifikimet ruse për agresionin në Ukrainë. Vlerësimi diplomacisë serbe për integritetin territorial të Ukrainës vjen gjithmonë i shoqëruar me përdorimin e rastit të Kosovës si një arsyetim i cili nënkupton amoralitetin e perëndimit me rregullat ndërkombëtare. Ky vlerësim shmang me heshtje respektimin e vendimit të gjykatës ndërkombëtare për pavarësinë e Kosovës, ku Serbia ishte pal. Lufta e Ukrainës ka rritur nivelin e aludimeve në rajon. Një aludim, për shembull, është ai se në prill të vitit 1999, Parlamenti i Serbisë mori vendimin që Serbia të bashkohet me Rusinë. Ky akt është ende me vlefshmëri juridike. Duma e Rusisë nuk e ka abroguar rezolutën e saj të bashkimit të Serbisë me Rusinë. Në vjetor 2022, zëvendës kryetari i parë i Komitetit të Çështjeve Ndërkombëtare të Dumës Ruse, Aleksej Çepa, mbështetur në dokumentet zyrtare të të dy shteteve për bashkimin, të cilat janë në fuqi, ka sugjeruar dhe mënyrën e zbatimit të procesit të bashkimit të Serbisë me Rusinë. Ai ka sugjeruar dhe organizimin e një referendumi në Serbi për të pyetur popullin serb për bashkimin. Aludime të tjera, pas agresionit ushtarak në Ukrainë, janë dhe rreshtimet ushtarake serbe në kufit e Kosovës. Aksioni dështuar ushtarak në banjës të Kosovës në shtator 2023 e vendosi Serbinë zyrtare në pozitë të vështirë. Ngjarja në Banjsk do të kërkojë mjaft angazhim për të provuar se ai ishte një akt ilegal dhe jo një inkursion shtetëror. Banjska nuk e fshehu aludimin se ajo ishte një tentativë serioze për të krijuar një Donbas serb në Kosovë. Aktualisht, politika zyrtare serbe po e përdor marrëdhënien me Kosovën për të nxitur unitetin kombëtar, por kjo ka nxitur edhe ekstremizëm nacionalist në rritje. Ky ekstremizëm do të kthehet në një rrezik edhe për vetë shoqërinë serbe. Vendosja e shërbimit të detyrueshëm ushtarak në Serbi është një akt i cili do të nxjisë më shumë militarizimin në rajon. Shpresoj që lufta e Ukrainës ta nxjisë qeverisjen e Kosovës në lëvizje të koordinuara me partnerët e saj perëndimor me refuzimin që Mitrovica të mos kthehet në një Berlin të luftës së ftohtë në rajon. Lufta e Ukrainës ka prishur iluzionin e një brezit të viteve 90 që nderoi për një botë të bashkuar dhe në paqe. Koha na mësoi se jeta është balans dhe paqja është si jeta. Sot bota po përballet me aplikimin e rregullave që mbështeten tek frika dhe hegemonizmi i më të fortit. Në këtë kuptim, lufta e Ukrainës ishte një zgjim nga gjumi i mbarimit të luftës së ftohtë. Dante Alighieri na ka kujtuar se vendet më të errëta në ferë janë të rezervuar për ata që ruajnë neutralitetin e tyre në kohrat e krizave morale. Për sa më lart dhe arsye të tjera, lufta e Ukrainës nuk është vetëm luftë e saj, njerëzimi ka hyrë në një periudhë të re dhe sfiduese. Ju falenderoj. Thank you so much, Mr. Maiko. Faleminderit shumë, zotri Maiko. Unë ndërkohë sa përgatitesha për këtë konferencë, shokët e mi nga Kosova na e dinin se ju do të jeni pjesë e diskutimeve dhe më thanë t'ju lutem përshëndetje zotri Panderi Maiko dhe dërgojni përshëndetjet e mia dhe falëndrimet tona nga Kosova për ndihmën gjatë luftës. Dhe tani Ukraina është në të njëjtën lëkurë. Mua më kujtohet përvoja e parë në Kosovë,
kur erdha këtu para 2 vitesh dhe më kujtohet sulmi i parë serb pranë në veri të Kosovës ishte gjatë verës dhe shokët e mi, kolegët e mi, familia ime më shkruan mesazhe dhe na thanë Luda është shumë rrezik atje, duhet të ikësh nga Kosova më një herë, duhet të shkosh diku tjetër. Në të njëjtën kohë, shokët e mi të mrekullueshëm kosovar ishin në koncert duke ndëgjuar muzikë dhe ishte shumë befasuese për mua se si është e mundshme që si mund ta bëj këtë, ishte e rrezikshme, si mund të jetosh në këto rrethana për një kohë kaq të gjatë. Dhe unë dua të ftoj për bisedë tani një person i cili e di, i cili i njeh këto probleme më së miri. Zotri Enver Hoxhaj, ju keni qenë ministër i punëve të jashtme të Kosovës gjatë luftës. Më falni, jo gjatë luftës, pra ju keni qenë, ju e keni ditur që Rusia do të sulmoj Ukrajinën, a është e vërtet? I wouldn't pretend, but... Mund të them ashtu, për unë do të flas në Shqip, sepse ka shumë media këtu. Të ndëruar zonja zotri, unë duat që ta vazhdoj aty ku la kryeministri Majko. Dhe natyrisht nuk kam marrë ndonjë fjalim të shkruar, e ndëgjove me vëmendje kryetarin e kuvendit dhe mikun tim Gleu Kuniusa çfarë tha para ditë, gjë që e mbështes. Dhe ndëgjova edhe kryeministin Majko për vlerësimet e tij. Natyrisht mund të kem ndonjë shkëmbim mandej edhe me panelin, po duhet të them disa gjëra të cilat i shoh shumë të rëndësishme. Së pari e përgëzoj mikun ton Agimin për një konferencë të tillë dhe për një përbërje të tillë, të shokëve të miqve edhe nga Ukraina, po nga rajoni, të cilët janë pjesëmarrë të kësaj konference. Po pa vazhdu shumë gjatë në përshëndetje, duhet të them disa gjëra të cilat mendoj që janë kyçe për temën që po bisedojmë dhe në frymën e konkluzave të kryeministrit Majko. Ne jetojmë në një kohë ku sot lufta është e pashmangshme. Ndërsa jemi rritë në këto 30 vitet e fundit, mas fundit e luftës në Kosovë, që paqja është normë dhe lufta është një lloj lajfitje, një lloj gabimi njerëzor. Dhe vetëm këto 2 vitet e fundit, ne kemi një krizë të re, një luftë të re në mes të pasurmeve që ndërmori Irani në raport me Izraelin. Dhe për ne që ka jemi në politikë dhe për ne që ka bim prej jetës akademike në politikë, e dim që sistemi ndërkombëtar nuk mund të përballon më shumë se sa një krizë. Ne kemi menduar që sistemi ndërkombëtar mund të menaxhoj, të mbyllë, të përfundoj luftën në Ukrainë. Dhe pas Ukrainës, pyetja kryesore ka qenë who is next? Kush është në radhën tjetër? Kush është në radhë? Dhe pas Ukrainës, ne kemi pasur që ndodhi një luftë në Izrael dhe në Gaza. Tash pas Gazës e kemi një krizë të tjetër ndërkombëtare, ku nuk e dim pasojën e saj. Pas sulmeve të Izraelit të drejta në bindën time të plot në raport me Hezbollahun në Liban, dhe pas sulmeve të pa drejta dhe mbrojtës të drejtë që duhet të bëj Izraelit të sigurisë së tij. Po me fjalë tjera, ne realisht jetojmë në një kohë ku lufta është e pashmangshme, dhe neve na vjen një mendim i plot për atë në cilën kohë jetojmë, dhe më shtesë në tërsi
konkluze që pat kryeministri Majku. Isha tri probleme të cilat i kemi aktualisht në Ballkan dhe nuk i themi pse jemi në Prishtinë. Problemin e parë që është që unë nuk kam menduar që pas luftës në Ukrainë ne do të shohim një rezhim gjeopolitik të Evropës dhe paralelisht me rezhimin gjeopolitik të Evropës, duke mbështetur fuqishëm Ukrainën, të shohim mbi gjitha një rezhim gjeopolitik, një rezhim të hegemonizmit serb Ballkan. Natyrisht që rezhimi i hegemonisë serbe në Ballkan, edhe më shumë në këto dy vitet e fundit, duke ndërhy politikisht në Kosovë, në Maltezi dhe në Bosnië, duke përdor metoda pothuajse të njëjta të cilat Rusia i ka përdorur në raport me Ukrainën, po me shtete tjera përreth, duke financu grupe kriminale dhe grupe të ndryshme të armatosura për të bërë agresion në vendet përreth, është një fazë e re ku ne duhet ta lexojmë drejt atë se çfarë po ndodh. Unë kam qenë në Maltezi, dy ditë pas se ka ndodhur përpjekja për puç para disa vitesh. Dhe kam takuar atë ku presidentin Djukanovic, edhe ministrin e jashtëm, edhe kolegët e tjerë në Maltezi. Do mendoj që prej përpjekjes për puç në Maltezi, shumë pak ka mësuar Evropa dhe Perëndimi, se ne pamë që u përsërit edhe përpjekja për agresion e veri të Kosovës në shtatorin e vitit të kaluar, e cila në fakt reflekton edhe politikën e njëjtë, edhe metodat e njëjta, edhe mënyrën e njëjtë, edhe qendrën e njëjtë, edhe qendrën e njëjtë të vendimarrës. Prandaj kur ne në rajon flasmi për rikthim të hegemonisë serbe, e cila përcillet me hapa veprime konkrete, nuk është ndonjë perceptim i gabuar i një frigë të pabazuar, por ka të bëjë me situata reale të cilat kanë ndodhur dhe të cilat mund ndodhen edhe në të ardhmen, dhe për këtë duhet jemi të vetëdijshëm. Së dyti, e kam pa me simpati dhe shumë me simpati mbështetjen e Perëndimit për Ukrainën në rrafshin politikë dhe diplomatikë dhe ushtarak. Ushtarakisht kam pritë që do të mbështesen më shumë dhe mendoj që do të mbështesen më shumë. Por nuk kam menduar që lufta në Ukrainë mund të përkthehet në rajon me një politikë të përkthjeles së Serbisë. Kësa që ka i thojmë na appeasement, nuk është termi sakt. Dhe një përhatë parë është përdojë në raport me Napoleon Bonapartën, nëse dhe e ka përdojë kancelari austriak Metternich. Nëse një vend ndjek një politik të qëllimeve të pakufizuar, nuk e dinë se kur është bollë, shkon në pafundësi, shtrohet pyetja si duhet sillet sistemi ndërkombëtar dhe shtetet përreth në raport me atë vend. Dhe ne në vend që të shohë me vija të kuqe, dhe kryeministri Majko mund të reflektojnë për përvojës ti, unë mund të reflektojnë për përvojës time, ne imi mësu duke pa Perëndimin si një aktor në Ballkan i cili edhe ndjek parime, edhe ndërton vija të kuqe, edhe ndërmer veprime për ata të cilët i shkelin vija të kuqe, gjë që unë edhe që njëna prej gjëra më të rëndësishme të kësaj konferensë, duhet delë që vërtet shtetet perëndimore duhet ta ndjekin politikën e vijave të kuqe, se përmes politikës së vijave të kuqe mund dhe duhet të ruhet, me çdo kusht duhet të ruhet rendin e Ballkanit, i cili është krijuar pas fundit të luftës në Kosovë në vitin 1999, dhe rendin e Ballkanit që është krijuar pas pavarësisë së Malit Zi dhe pavarësisë së Kosovës si dy shtete të fundit të pavarura. Së treti, që është si problem është politikën e limbos, asaj që ka e thomi në gjuhën shqipe të status quo-s, të qëndruarit në vend. Ka mendu që lufta në Ukrajinë do të rizgjoj gjopolitikisht Evropën, jo vëdëm duke mështetë Ukrajinën,
po duke ofruar një politik të re në raport me Ballkanin. Në bindjen time të plot, politika jo konkrete, apo mungesa një politike konkrete, e zhërimit drejt Ballkanit, me që prej 2013-ës nuk ka ndonjë shtet i cili jo që është antarësuar, por që ka marrë datë, mund shpër pra antarësim. Do të mungesa një politike konkrete të zhërimit të Bashkimit Evropian, dhe mungesa e antarësimeve të shteteve që kanë mbetë në NATO, ka kriju një vakum të sigurisë. Dhe ky vakum i sigurisë, natyrisht që do të përdoret, keq përdoret, në mënyrë të qëllimshme prej Rusisë dhe mbi gjithë antarëm ndoshta edhe prej Kinës për të ndërhyrë në rajon, ndërsa Serbia në drejtim është vetëm një bastion, një platformë konkrete që mbështet Rusinë për të jetësu politika të tilla. Unë isha dy tre gjëra të cilat janë të rëndësishme për neve në rajon. Së pari, e shoh kyçe që të ketë një bashkëpunim sa më të mirë rajonal mes shteteve properendimore për ta mbrojtur suverenitetin e secilit veç në këtë kohë, edhe me veprime dhe me koordinim politik. E shoh shumë kyçe koordinimin e elitave jo vetëm politike, po edhe intelektuale, edhe mediale, edhe të OECD-ve, edhe të think tankëve, të cilët këtë bashkëpunim rajonal do të shëndrojmë në një bashkëpunim në mes të shoqërive të qëndrueshëm, që ne mos të hekmi dorë prej objektivave tona evropiane, edhe nëse koha është e pasigurt dhe e trubullt. Dhe së fundi e shoh në vendimtare forcimin e shtetësisë së Kosovës. Qoftë përmes ndonjë marrëveshje direkte të mbrojtjes me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë marrëveshje të mbrojtjes edhe me shumë shtete jashtë Evropës, po në Ballkan. Nëse antarësimi i Kosovës në NATO nuk është një mund shumë shpejt, rreth vitit, do të ishte kyçe rreth një viti, dy vite të ketë një partneritet të mbrojtjes SBA Amerikë. E shoh vendimtare antarësimin e Kosovës në NATO, gjë që është i mundshëm, dhe nuk është pengesë fare mos antarësimi jo në OKB, se nuk është para kusht, dhe nuk është pengesë po ashtu mos njohjen e disa vendës në funditës. NATO është një organizatë cila udhëhiqet dhe drejtohet prej Amerikanëve. Po ashtu është kyç forcimin e pavarësisë Malit Zi, forcimin e pavarësisë Maqedonisë, të suverenitetit të Maqedonisë, me që vetëm kjo do të ishte rruga e drejtë se si mund të lëvizmi përpara. Unë po ndalem këtu, por edhe njëherë dua ta përgëzoj shumë agimin që ne kam bledhur së bashku në një ngjarje shumë të rëndësishme. Shumë mirë që ka përfaqësues prej Ukrainës dhe Malit Zi, Serbisë, Bosnjëve dhe vendet tjera të rajonit, me që ne duhet ta kemi një lexim të drejtë. Dhe aja se çka mendoj që është kogja rëndësishme, dhe këtu po flas më shumë si politikan, për te asaj që jetojmë një kohë të trubullt, të pasigurt, që lufta është e pashmangshme, ne e kemi për detyrë që ta kultivojmë një kulturë të shpresës. Dhe ne e kemi për detyrë që mos hekmi dorë prej objektivave të cilat i kemi pas, edhe kur kemi marrë vendime për pavarësinë e shteteve tona, që pavarësia e shteteve tona mund të jetë e plot vetëm atëherë kur ne jemi pjesë e Bashkimit Evropian dhe pjesë e Bashkimit të NATO-s. Dhe këtu mendoj që është diçka që na pret si një ardhmë në mendoj diçka që na pret si
si pun që do të bëjmë në mujtë dhe në vitet e arshme. Unë nuk pretendoj që jam njohësi më i miri i Rusisë, por kur kam qenë në negociata në Vienë në vitin 2005 dhe 2007, si antarë delegacionit të Kosovës, pa ta fillu ta kuptoj Rusinë edhe më mirë për kundë përgatitës time si historian, se aty e kam pasë që Rusia ka një mendim më të strukturuar për Ballkanin se si ne mendojmë, dhe nëse ne jetojmë në shekullin 21, Rusët jetojnë në shekullin 19, dhe nëse ata jetojnë në shekullin 19, ata shohin Ballkanin nga prizma e politikës së fuqisë apo fuqive të mëdha, dhe nëse tash çdo kush merret me çështje dhe me temën e luftës hibride, unë si dikush i cili ka qenë mbi 7 vite gjysë ministri jashtëm i Kosovës, e kam pa luftën hibride të Rusisë në raport me Kosovën prej Afrikës të Jugut e deri në Egjipt e në Senegal, prej Singaporit e deri në Australi, prej Argentinës e deri në Kanada, për mënyrën se si Rusia realisht ka bërë përpjekje që ta godet Kosovën. Nëse dikush dëshiron ta kupton thelbin se si Rusia tash e godet Ukrainën në këto 10 vitet e fundit, mund ta kupton drejt nëse e kupton se si Rusia ka godit Kosovën pothuajse prej vitit 1989. Natët 8-9, po veçanërisht pas shpallës pavarësisë Kosovës. Shumë teori konspirative dhe mite dhe rranat mesme të cilat sot i përhap Rusia për Ukrainën, i gjenit dokumentuar në shembullin e Kosovës në mënyrë kështu faktike, që janë përdorë para 20 vitësh, para 25 vitësh, dhe për neve nuk është befasi aja se qëfar do. Unë pëndalim këto që mos të gjas, po ndryshova fjalimin të mas konkluzave të kryeministrit Majko, cilin e shumë e shmojmë në Kosovë dhe i cilin natyrisht që në ka ndëru me praninë e ti në këtë panel. Thank you so much for your explanation, Mr. Enver. And I have a question. Faleminderit shumë zotëri Enver Hoxhaj, kam një pyetje për ju. Fatkeqësisht Rusia gjithmonë do të jetë e afërt, pra gjithmonë do të jetë afër kufive tonë. Dhe Serbia gjithmonë do të jetë pranë kufive të Kosovës. A keni ndonjë këshill, ndonjë rekomandim për Ukrainën, për Ukrainasit si të jetojnë në këto kushte të reja, në këto rrethana të reja, në aspekt të sigurisë, informacionit dhe luftës hibride? Nuk besoj që kam ndonjë këshill shumë të veçantë për Ukrainën, sa kam shpresë që zgjedhjet që do të marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të dhe jam i bindur këtë do nxjerrin një Amerikë edhe më të fortë, edhe më stabile, edhe më të përqendruar në raport me përmbylljen e luftës në Ukrainë, duke ndihmuar Ukrainën që ta mbronë suverenitetin dhe integritetin territorial të saj, që të rikthehet në kufit të cilët janë të një shteti sovran dhe të pavarur. Por po ashtu shpresa ime është që në zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta në vitin e ardhshëm zgjedhet edhe në Gjermani, mund të prodhoj një Evropë edhe më stabile, e cila do të duhej në bindjen time të fillon dhe të ballafaçohet në mënyrë të mirëfillt me Kinën. Mendoj se ajo çfarë po ndodh në Evropë, ndër tjera, është edhe një manifestim periferik i fuqizimit të Kinës. E di që kjo konferencë nuk e ka
atë fokus, por nëse perëndimi e ndjek një strategji pothuajse të përafërt se si të ballafaqohet me Kinën në 10 vitet e ardhshëm, sikurse është ballafaquar perëndimi me Bashkimin Sovjetik, mendoj që rendi ndërkombëtar mund të mbron edhe me tutje vlerat në cilat është ndërtuar. Prandaj edhe e kam pa me simpati fokusin e zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe debatin politik në çdo në Amerikë, mbi të gjitha se si Amerika të ballafaqohet me Kinën, që unë besoj që do të ketë rol edhe në mënyrën se si mund të përfundohet lufta në Ukrainë. Thank you so much. And I have a question for our technical support. Shumë, e kam Are we ready to contact Mr. Smart again? Teknikën, yes. A kemi në gatë në gjendje tani të kontaktojmë me zotërin nga distanca? Okay. Maybe Katja Schneierberger, could you explain your position? A mund të na shpjegoni pozicionin tuaj se si agresioni rus kundër Ukrainës kanë ndryshuar peizazhin e sigurisë të Bashkimit Evropian? Siç e kam përmendur më herët, në Bashkimin Evropian dhe jo vetëm tek anëtarët e NATO-s dhe disa shtete neutrale, pra kemi parë se për shembull Finlanda dhe Suedia të bashkohen në anëtarësinë e NATO-s sa më shpejt që është e mundur, por Austria megjithatë vazhdon të qëndroj neutrale. Është një identitet austriak, është ajo si që kemi përdojë shprejhen tonë, lupa e shenjë të në gjermanisht. Dhe me njerë pak pas pushtimit të plot në Ukrajinë, në kancelariu në tha që nuk ka më diskutim për neutralitet. E kemi neutral pik, s'ka diskutim më. Po, nuk kemi kufinj me Rusin në Austri, por nga Vjena, kufiri me Rusinë është më afër se sa që është me Zvicrën. Edhe nëse Ukraina do të bie, duke qenë Orbani në Hungari ende, tankset e Rusisë do të jenë shumë të gatshme afër Austrisë, afër Serbisë, afër Kosovës, e dim ku janë shtetet që është harta e Evropës. Ende nuk ka diskutim në diskutime në Rusi për këtë, por ka shumë propagandë për këtë dhe Austria është shtet i vogël, po, por me që thatë, Austria është shtet i Bashkimit Evropian dhe kancelari ju në ministrat tonë janë në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Bashkimit Evropian dhe kemi pasur zgjedhje evropiane edhe në Vjenë dhe kemi pasur dhe Vjena është celi e shumë institucioneve ndërkombëtare dhe është celi e shumë spionëve rusë po ashtu. Është fakt notor ky. Kemi pasur zgjedhje të dielën e kaluar dhe kur e keni ndjekur informacionet e kemi parë që një parti gjatiste ka marrë gati 30% dhe është e njëjta parti e cila ka qenë në pushtet dy herë, një herë në vitin 2017 dhe kemi dëgjuar për infiltrimin e shërbimit tonë të inteligjencës përmes Rusisë, kemi pasur qelizat e spionëve rus në shërbimin tonë të inteligjencës. Dhe e dim që partia e ekstremit e djathtë ka një marrëveshje miqësie me Putinin të themeluar të mbyllur 3 vite pas pushtimit në Krimi dhe ende është aktive ajo marrëveshje, por në Austri
nuk është vetëm partia për ekstremit të djallë që është problematike, gjysma e partive social-demokratia në po është problematike, kur kemi pasur fjalimin e prezidentit Zelenski në parlamentin tonë, partia ekstremit të djallë doli jashtë dhe nga social-demokratët vetëm gjysma që ndruan gjatë fjalimit të ti. Kemi pasur disa politikan problematik tek social-demokratët, më duket javën e kaluar ishte, kur një nga deputetet e social-demokratëve dhe kryetari për mbrojtje, tha që pas zgjedhjeve në Austri, qarqet euroatlantike të Evropës do të fillojnë të promovojnë antarësimin në NATO. Në këtë deklarat kishte edhe teoritë e tjera, konspirative, antisemitizëm, mes tjerasht, por kjo është vetëm një shembull. Gjithashtu kemi pasur pak vështirësi edhe me partinë konservatore, e cila tani është tani duhet të zgjedhë se çfarë koalicioni do ta krijojnë, me që shumica e partive nuk duan të hyjnë në koalicion me të djathtën ekstreme, por kancelari tha që vetëm Habib Kicl nuk do të hyhet në koalicion, por nuk tha që nuk do të bëj koalicion me FPÖ. 2 vite gjysme par pushtimit të plot, Austria është në varësi prej gati 80% të gazit rus, banka tyre madhore enda është e hapur në Rusi, Raiffeisen Bank pra, enda është aty, enda vazhdojnë të japë para për të financuar luftin e Rusis kundër Ukrajinës, dhe konservatorët janë të lidhur me ekonomin dhe duhet të përqendrohen në ekonomi si pas tyre dhe nuk lejohet të ndrojnë mendje për këtë, por ndo një herë aty këtu ngritën disa zëra nga vendivit të caktuar, puna sankcioneve duhet të lëm të sankcionet për të kryuar raporte afariste dhe për të kryuar punë. Tani e djathtë ekstremi është në vend të, nuk është në vend parë, nuk është e para, por prapë se prapë, nuk besoj që e djathtë ekstremi do të mund të gjej një partner të koalicionit, por presë që Partia Konservatore FPI të bëj përpjekje të gjejë një koalicion, dhe këto mund të bëjnë me FPÖ, me Partinë e Lirisë, me Freedom Party, me të drejtën ekstreme, apo me social-demokratet, por ekziston një shumicë vogël që do të ketë nevojë për një prej dy partive të vogla, por unë presë që do të jenë liberalet, nëse do të jetë një koalicion i tillë. Tash neutraliteti, austriakët nuk e dinë saktësisht se çka do të thotë ky neutraliteti austriak. Janë vetëm 3 pika në ligjin për neutralitet. E para është mos të bashkohen në koalicione të mbrojtjes apo aleanca të mbrojtjes, të mos ketë trupa të huaj në territor të Austrisë, dhe Austria duhet të jetë në gjendje të mbroj vetën. Këto janë 3 pikat e vetme në ligjin e neutralitetit, por ka shumë mite dhe shumë dikime të propagandës që thonë që Austria duhet jetë edhe politikisht neutrale, por jo, Austria nuk është politikisht neutrale. Po, tradicionalisht, Austria më tonë të kryoj raporte me të dyja palet. Njerëzit besojnë se neutraliteti mund t'i mbroj ata.
Po nuk e di, të të pyesim ukrainasit nëse mendojnë që neutraliteti do t'i mbrojë ata kundër sulmeve. Nuk e di, nuk besoj. E përmendet ndikimin e propagandës ruse për mjedisin e tyre informues, informativ, falje. Parlamenti Evropian ka miratuar një rezolut kundër propagandës ruse dhe para zgjedhjeve në Evropë. Por, si pas mendimit tim, vjen pak sa vonë kjo. Everybody's talking about social media. Të gjithë po flasim për mediat sociale dhe ndikimin në mediave sociale, po këtu ekziston një problem tjetër. Mund të flas për situatën në Austri, por besoj që është e njëjta situatë edhe në vendet e tjera. Kemi jo vetëm politikanët, i kemi edhe ekspertët në debatin publik. Këto narrativa, pra shkruhen libra, mbase mund të bën diskutime në panel, ka mësimdhënie në universitete, ka ulen në Komitetet e Sigurisë dhe janë kudo dhe një është quen si ekspert, jo si shpërndarës të propagandës ruse. E di që deshta ta përmendi edhe një pik tjetër, por e harrova se cila ishte, me doli nga mendja. Pra, kjo është shumë rrezikshme. Po, mbra në mend, para një apo dy javëve, një gazetë serioze kishte një seksion të ambasadorit rus, pa komente për të shpërndar tërë, për të hedhur vënerë me tërë propagandën e ti. Pra kjo është situata aktuale në Austri. Është, si pas mendimit tim, jashtë zakonisht rrezikshme. Ishte gazeta Die Presse, pra jo Boulevardi, jo... Die Presse, pra ishte gazeta. Kemi pasur zonjën Kostchova, nga sa që Budifest Shpile në një intervjist një ditë më parë në lajmet kryesore të mbrëmjes, ku patën mundësin e shpërndarjes e narrativave ruse, pra ndikimi rusë në Austri e shumë i madhë dhe besoj që kjo është arsyeja sepse tani kemi partinë e liris në vend të parë. Të shpresojmë se tani më në fund jemi të gatshëm të lidhemi me zotin Smat. Të presim. Hello, can you hear me now? Mr. Smart, hi again. Hello, can you hear me? So, how are you? I present my paper about the Russian use of character assassination. Yes, thank you for connecting us. Faleminderit që u lidhët me ne. And please, I remind my previous question. E përsëris pyetjen time të mëhershme. Pse? Why did you became a persona non grata. Pse në shpallur persona non grata në Federatën Ruse? Unë kam qenë persona non grata qysh në vitin 2010 për shkak të faktit se punoja me opozitën demokratike të Vladimir Putinit. Si rezultat i kësaj jam informuar nga shërbimet e sigurimit rus që jam populist, njerëzit konsiderojnë që jam kërcënim i sigurisë kombëtare të Rusisë dhe u ndalova edhe nga Bielorusia dhe disa shtete të tjera, por kishte të bënte me punën kundër regjimit të Putinit që cilin kisha filluar në vitin 2006 apo 2007, nëse më kujtohet saktë. Por kështu është jeta. Kështu e ka jeta.
Çfarë mendoni për kushtet e reja të sigurisë pas pushtimit të plot të Murielit? Është interesante sepse besoj që Rusia ka ndryshuar strategjinë e saj në disa mënyra jashtë hapësirës së komunikimit. Gjithmonë përdor satelit për të bartur porosi, për të krijuar ngjarje destabilizuese dhe këtë kemi parë gjatë viteve të fundit, sidomos gjatë 12 muajve të fundit, do të thoja. Kemi parë që Rusia ka qenë aktive në mënyrë të pazakontë në përdorimin e satelitëve të saj, duke përfshirë Hezbollahun, Hamasin, por edhe grupe të tjera në Ballkan, të cilat dëshirojnë të instigojnë apo të heqin fokusin global nga Ukraina për të deprioritizuar Ukrainën. Dhe kjo natyrisht përveç kësaj Rusia ka një interes në bashkinë ndërkombëtare, që bashkia ndërkombëtare të mos jetë e përfshirë në Ukrainë, mbase rasti me Ballkanin është më interesant e thjesht sepse ka një ndikim të madh te evropianët. Evropianët janë më shumë të shqetësuar për këtë, është më afër, është më e rëndësishme për ta dhe bëjnë çmos që të mos krijojnë tensione apo çka që të bëjnë në mënyrë që të heqin dhe vendin e evropianëve ti ndajnë të shpërndajnë burimet, sepse për fund fundit perëndimi ka burimet të kufizuara dhe interesat të kufizuar me atë çfarë po ndodh në vendet e jashtme. Prandaj Rusia ka bërë botën shumë të pasigurt. Kjo anëshkaluar faktin që Rusia bashkëpunon në mënyrë direkte me aktet e ndryshëm që minojnë sigurinë globale pa kufizuar, duke pa harruar edhe Iranin, Nikaraguan, Korenë e Veriut, Kubën, të cilat në vete janë të angazhuara në raporte normale me Rusinë. Pra që duhet të dimë që gjatë viteve të fundit Rusia ka fituar një pozicion më ndryshe që ka se që ka pasur. Rusia me sankcione tash është më e kufizuar në opsionet që i ka, arrin vetëm të trajtoj shtetet e tjera që janë poshtë në sankcione dhe raportet e tjera, regjimet e tjera është hapi i parë, por hapi i dytë, dhe kjo është shumë e njohur, se ka janë dakorduar të bashkëpunojnë me organizata kriminale. Pse me organizata kriminale? Sepse organizatat kriminale, siç organizata terroriste me të cilat bashkëpunojnë në Rusia, janë më në gjendje që të veprojnë kompani normale, biznese normale dhe prandaj veprojnë edhe në tregun e zi dhe sigurojnë bashkëpunimin. Kemi parë raste të tilla në Latin Amerika që kanë operacione të mëdha, në pastaj bashkëpunimet me Iranin, në rastin e Venezuelës me Ari, pastaj me shtetet si Libani, për të gjeneruar para, për të paguar terroristët si qenë Hamasi. Duke përdorur fasadën e diplomacisë dhe të qenit të aktor normal, kanë arritur që të vazhdojnë të bëjnë biznes globalisht, dhe këtë diçka që perëndimi e ka humbur është që Rusia për mes abuzimit të vazhdueshëm të stan... ka qenë gabim për të trajtuar gjitha shtetet në mënyrë të njëjtë dhe ata vazhdojnë të shkelin të drejtë ndërkombëtare dhe të drejtë diplomatike për mes përdorimit të tyre të degëve diplomatike, dhe tani shohim që këto në dy shtresa, në një anë kemi satelitë diplomatik që shpërndajnë misionin e saj, por në anën tjetër i përdojnë ata bukvalisht për të bashkëpunuar me aktër lokal për të destabilizuar shtetet e huaj, dhe këtë kemi parë më së fundi në Afrikë, ku janë bërë disa përpjekje për të ndryshuar regjimet, për të pasur lidhje më të forta me Rusinë, pastaj në Amerikën Latine, sidomos pas zgjedhjeve të paligjshme në Venezuela, pas ne dimë që këshilltarët rus kanë shkuar për ta udhëzuar Madurën. Rusia ka ndarë po ashtu inteligjencë edhe me organizata terroriste si dhe me kartel të drogës. Pse? Sepse kanë interes të përbashkët që është destabilizimi perëndimit. Pra është një strategji e përgjithshme, një strategji shtetërore për të minuar perëndimin në çdo moment, në çdo cep. Pastaj Korea e Veriut kanë ngritur miliona dollar në krimin kibernetik, por kjo është e kufizuar në krimin kibernetik. Rusia po mundohet që të bëhet qendra e kësaj nëntokës globale, dhe duhet ta theksoj edhe një herë se nuk është
nuk është kjo vetëm se nuk e duam po e duam Rusin, por nëse shojmë në thell raportin e vërtetë që Rusia e mban me Hezbollahun, Hamasun, organizata të tjera terroriste, organizata ekstreme të majta, është organizata të majta në Amerikë dhe kudo me Wagnerin, me veprimin e Wagnerit, grupit Wagner në kudo në botë, është duke e ushtrir globalisht dhe është duke bërë të mënyrë të mençur sepse nuk janë duke e bërë në nivel përmes së cilës do të shkaktonin një reagim të madh nga perëndimi. Pra ideja është të krijojnë kriza të shumë fishta në mënyrë që ta shmangin vëmendjen e saj dhe këtë bëjnë me një shpenzim jo dash të madh. Pra s'kusht nuk do ta nisë luftën vetëm për këtë. Kë nuk hyn as në fundërimin e intervenimit të NATO-s, është Rusia e kupton që është në gjendje që të vazhdon të destabilizojë perëndimin dhe ta bëjë këtë në mënyrë efektive. Në kosto të ulët, ashtu që lejon që sulmet ruse të përfitojnë nga kjo. Dhe zakonisht janë ata elitarët rusisë cilët janë duke pleçkitur Rusinë përmes këtyre lidhjeve dhe përmes këtyre strukturave cilat janë krijuar globalisht, të cilat janë duke minuar edhe vërtet rendin global. Realiteti është që përfundimisht janë vetëm ata cilët po mundohen të gjejnë mënyra për të bërë veprimet e palishme në nivel masiv global përmes koalicioneve për të shmangur përgjegjësisë dhe llogaridhënies perëndimore. Por nuk është nuk ka të bëjë me ideologjinë dhe përfundimisht nuk besoj që Rusia është duke mbështetur në çfarëdo ideologji përveç të asaj të vetë përfitimit dhe të mbajtjes së diktaturave të cilat mbështesin këto alianca. Shumë sfida, a jeni optimist apo pesimist për të ardhmen tonë botërore? Duhet të mbaj optimizmi, sepse Rusia po përballet me gjithatë me disa probleme më shumë se sipas raportohet si brenda vendet. Duhet të krijojnë buxhete për banim përmes kredive të leta, por çmimet janë rritur atje në masë të madhe në muajt e fundit, që nuk është natyrshme. Rusët kanë edhe borxhe të mëdha të jashtme. Po tani me inflacion do të jetë gati e pamundur për ta që t'i kthejnë kapitalet fillestare dhe kamatat e ngritura janë të papërballueshme për qindra mira, nëse miliona rusë do të bëjnë që të humbin edhe shtëpitë e tyre, përveç nëse Rusia nuk ndryshon diçka në mënyrë se si Rusia e kontrollon inflacionin është përmes përpjekjeve të tyre për të mbajtur normat e kamatës në nivel të ulët. Kështu që tani është një pozitiv vështirë për Rusinë, që do të thotë që është mirë për gjithë të tjerët. Atë duke parë reagimin e Kremlinit, ata së fundmi kanë bërë përpjekje, për shembull është profesori Steve Hanking nga Universiteti John Hopkins, që ka vlerësuar se në Rusi momentalisht inflacioni është 24%, dhe Instituti VEB që është brenda Rusisë po thotë që në fakt inflacioni është i tillë që duhet të rritur që normat e kamatës për 52%, duke pasur parasysh që kamata ka qenë 8% para një vitit, a 17%, dhe pa tjetër që do tjetë në mes të 20-ave dhe në fund të vitit, dhe kjo do të thotë që ekonomia ruse është duke u shpërbërë Putini për gjatë luftës në Ukrajinë, dhe natyrisht me ndimin e sanksioneve ka krijuar programe sociale, kredite lira, subvencione qeveritare, ka shpenzuar miliona në komplekse ushtarake të cilat janë keq përdorur në masë të madhe, por kjo ka bërë të qartë që Rusia po bën çfarëdo që është e mundur për të nxitur kërkesën agregate, siç do të thoshte Kenesi dhe për të ulur kërkesën, dhe dikur ky efekt do të zbehet dhe do të ketë një rënje të tregut. Dhe besoj që Rusia përgjatë 6 muajve të fundit, nëse nuk do ta zgjidhë atë që do të ndodhë në Ukrainë dhe çështjet vendore, do të mund të përballet me një hiperinflacion. Dhe nëse do të ndodhte kjo, atëherë kjo mund të mund të përfundonte edhe përfundimin e zgjatjes e shumë gjërave të tjera. Well, don't get
get lost, Mr. Smart. I think our audience has Zoti Smart, ndoshta do të ketë pyetje nga audienca për ju, lusë audiencen që ta marë fjallën. No. Me gjithat nuk ka, ju falenderojmë shumë për intervenimin tuaj, për lidhjen tuaj, për kundër probleme teknike, për punën tuaj që më e bëni dhe për të gjitha, koha jonë përfundoj me kaq, duhet falenderoj të gjithë pjesë marësit e këti diskutimi. Tema ishte shumë rëndësishme për ne, për shtetetora dhe për Kosovën pashto. Ju falenderoj shumë. Miru pafshim. Falinderit, zoti Majko, profesor Hoxha, profesor Rohor, Keti, falinderit Ludmilën po ashtu, tani do të prezentoj panelin e dytë dhe antarët e ndëruar, zoti Dragan Shormaz, ish minister Mijo Drag Vlaovic nga Malezi, ish minister, zotin, apo doktor Gura Kuçin, hulumtues, doktor Shkence, dhe zotin Arben Fetoshi për ta moderuar. Përshëndetje të gjithve edhe njëherë, mirë se keni ardhë në seancën e dytë të konferences. Kam nderin të jem këtu me këta folës të ndëruar në këtë temë të temën regjimit autoritare, kërcënim për stabilitetin dhe paqen në Ballkan. Zoti Dragan Shormaz ish deputet i kuvendit të Serbis, zoti Mijo Drag Vlaovic ish ministri i punëve të jashtme në Maltezi. Meliza Haradina nuk është sot me ne, për fatë të keq, por kemi zotin doktor Gura Kuçi, ekspert të marrëdhënieve ndërkombëtare pranë Institutit Octopus. Nëse më lejoni, do të vazhdoj në Shqip. Mbas është më lehtë për mua që të diskutoj me ju në Shqip dhe me që kemi përkthim të ofruar, besoj që do të jetë lehtë edhe për ju që ta përcillni. Agresioni rus në Ukrainë ka shkaktuar një tronditje të madhe në gjeopolitikën globale dhe e ka rikthyer rajonin tonë në fakt në vi fronti të konfrontimit Rusisë me Perëndimin. Mendoj që qëllimi kryesor i Rusisë nuk është thjesht pushtimi ose zgjerimi i territorit, por minimi i rendit ndërkombëtar dhe minimi i demokracisë si triumf i historisë.
Putini shumë shpesh e ka përdor Kosovën për ta legjitimuar agresionin në Ukrainë. Dhe kundërshtimi rus për Kosovën e loja secesioniste ose nxitjet secesioniste me Dodikun në Bosnjë i kanë shërbyer të dyjave, edhe Serbisë edhe Rusisë, për Serbinë. Në funksion të qëllimeve të saj ekspansioniste dhe njëkohësisht për Rusinë që të pengoj integrimin euroatlantik të rajonit tonë. Nuk jam i sigurt në qoftë se dështimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të angazhuar me Rusinë pas luftës së ftohtë, siç thot Brzezhinski, i ka dhënë asaj shansin që të rikthehet kërcënueshëm, apo dështimi i Bashkimit Evropian që ta integrojë Ballkanin Perëndimor e ka kthyer rajonin tonë në një arenë strategjike për qëllimet ruse kundër Perëndimit. Cila është e vërteta dhe cilat janë pasojat e agresionit rus ose kërcënimet e drejtë për drejta për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe për paqen e stabilitetin në këtë pjesë? Besoj se do ta kuptojmë nga folësit e shquar të këtij paneli, siç e prezentuam në fillim, dhe unë do doja që fillimisht të kemi opinionet, vlerësimet për kërcënimet nga konteksti i regjimeve autoritariste prej Dr. Sormaz. Please, Mr. Sormaz. Thank you very much. Ju falenderit shumë. Regjimet autoritare është një historie që kur s'ka fund në Ballkan. Do t'i lexoj disa mendime, sepse nuk do të mund të përmbyllja këto në vetëm 10 apo 15 minuta, prandaj do doja të isha më i qartë, më konciz, dhe pastaj do të jemi në dispozicion për të përgjigjur në pyetjet tuaja nëse keni të tilla. Megjithatë, do doja të flisja pak për Serbinë, me që jam edhe shtetas i saj. Tani regjimi autoritari presidentit Vučić është në pushtet në Serbi, që nga marrja e pushtetit në vitin 2012 pas zgjedhjeve demokratike, ai regjim është evoluar në atë që është sot. Në gjithë ke jemi dëshmitarë në këtë salt asaj që ka qenë Nikolici dhe Vučići dhe Partia Progresiste Serbisë, të cilat e kam pasur një mbështetje të qetë, por të vazhdueshme të pushtetit të Perëndimit, në atë që pushteti Tadiçit u zëvendësua me këta dy, gjë që ndodhi në vitin 2012. Në 2012 në nënshkrua marrëveshja e Brukselit. Kjo është diçka që prezidenti Tadić, prezidenti demokratik i Serbisë, nuk dëshironte të nënshkruante, që ishte një hap i rëndësishëm sepse për antarësinë apo procesin e antarësimit serb në BE u zgjodhën pastaj u shpallën zgjedhjet e reja, Vučić u zgjodh, negociatat me BE-n u hapën për disa kapituj dhe ushtrimet ushtarake me NATO-n dhe ushtrinë e Amerikës janë bërë gjithë më të shpeshta. Kompanitë e Perëndimit po investojnë gjithë më shumë në Serbi, Kosova po zhduket, po zbehet gjithë më shumë si temë që ngarkon Serbinë, pensionet pagat po rriten. Ky ishte realiteti i 2014-s, 2015-s, 2016-s dhe gjatë kësaj periudhe okupimi, pushtimi
Rusi i Krimes ndodhi dhe nga dalë, por sigurt u paracit një narrativ antiperendimore në Serbi. Në këtë kohë isha udhëheqësi delegacionit për NATO dhe së mblim parlamentare në kuvend të Serbis dhe kisha detyrën më të vështirë për të shpjeguar kolegëve të mi në kuvend dhe partnerëve në NATO dhe BE se cilë është pozicioni i Serbis dhe detyrën gjithë më të vështirë se si Serbia është duke ndruar politikën e saj në kuadrë, në prirë nga Vučići dhe partia progresiste dhe propaganda, dhe kjo propaganda pas ta ja fiton ati zgjedhje në 2017 dhe kështu Kosova dhe Republika Srpska përsëri filluan të marrin një vëmendje. Pra Kosova dhe Republika Srpska u bën tema aktuale për sëri dhe tema në mediat e kontroluar nga Vučići dhe përëndimi edhe njëherë është armiku i Serbis në botë dhe Putini është mbrojtësi i saj. Afrimi i Serbis në BE nga dalsohet, për parendimi vazhdon të bashkëpunoj tani me presidentin Vučić dhe vazhdon të investojnë në ekonominë serbe dhe ekonomia blihet nga oligarkët që janë të afërt me Vučićit dhe uje qëtë vazhdimisht përballet me presionet e mëdha dhe në nëntor të vitin 2021, Vučići shkon për ta vizituar Putinin për të negocuar një çmim të ri për gazin natyror dhe pas kthimit në Serbi, data është shumë interesante këtu, 21 nëntor, pas kthimit të tij në Serbi, flet vetëm për madhështinë e Rusisë dhe Putinin dhe se sa dhe si do të ketë ndryshime madhore së shpejti në botë që do ta bëjnë luftën e Serbisë për Kosovën më të lehtë. Por çfarë ndodhi? Zgjedhjet e rregullta presidenciale dhe të jashtëzakonshme parlamentare u shpallën dhe në mes të fushatës çfarë ndodhi? Rusia e nis luftën në Ukrainë, agresionin kundër Ukrainës. Vučići gjithnjë më shumë në atë kohë duke mbyllur lirinë e medjave dhe duke forcuar regjimin autoritar dhe në 2023 në maj ndodhi një qitje marmëzjarën në një shkollë fillore në Beograd dhe vetëm një ditë më vonë ishte edhe një tjetër afër Beogradit në disa fshatra Dubona Mallrashje ku gjithsej 19 të rinj humbën jetën vetëm në 2 ditë pas këtyre akteve të dhunës në Serbi. Filluan protestat masive kundër dhunës në Serbi, natyrisht qytetarët, shtetasit e shokin regjimin autoritar, mediat e kontrolluara dhe narrativin pro-rus si gjëra që i ngjasojnë gjithnjë më shumë regjimit të Slobodana Miloševićit me shfaqje të tilla të dhunës në Serbi dhe shoqërinë tonë dhe Vučići e ktheu mbrapa Serbinë si në 90-ta dhe për të dalë nga kjo situatë, nga këto protesta masive, Vučići se pari e bind opozitën që të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme përsëri, por për të siguruar një fitore të madhe për veten, fillon dhe këtu duhet ta theksoj këtë që një vjetë po e them këtë, aj e filloj dhe askush nga perëndimi nuk po e përmend këtë, faktin që aj e filloj një veprim në Kosovë që tragikisht përfundoi me humbjen e 4 jetave në fshatin Banjsk në veri të Kosovës. Vučići në kap panika, Serbia nuk mund të akuzohet si shtet që sponsorizon terrorizmin dhe disi ndodh që
kufuri i lejoj që të gjithë pjesëmarrësit në këtë akt terrorist të ikin për në Serbi, pra këta 45 veta që janë të akuzuar, tre për cilëve janë në para burgim në Prishtinë. Pra është një gurë, një peshë e madhe në qafën e Vučićit. Si mund t'i arrestoj ai në mes të fushatës zgjedhore? Por ajo që është edhe më e keqe, më rënd për të, si mund t'i arrestoj ata, kur është vetë shefi tyne? Dhe tani në këtë panik, ai e shkakton një vjedhje të pa precedent të votës në ato zgjedhje, vjedhje cila u konfirmua nga misioni i Odirit, nga Amerika dhe nga BE-a. Gjatë kësaj kohe, qeveria e Kosovës arriti të fitoj shumicën e 4 pra të arri marveshje për verion, për targa, për pasaporta, për dokumente personale, Prishtina mbylli institucionin paralele, e anulloj dinare si mjetë pagesës, dhe në të njëjtën kohë, Serbia deri tash ka shitur municion dhe armë për kompanitë të jashtme në vlerë për mbi $1 miliard dhe ky municion përfundoi në duart e armatës së Ukrainës. Por në Serbi kjo nuk përmendet fare. As përmendet kjo puna me Kosovën, as shitja e municionit për armatën e Ukrainës, as kush në Serbi nuk flet dhe nuk e din këta. Pse? A është perëndimi heshtur në diktaturën e Vučićit, duke konsideruar që kjo është mënyra e vetme për të pranuar një Kosovë pavarë në Serbi, a është Vučići partneri më i mirë regjimit për ta plotësuar këtë nënshtrim proces dhe marrëveshjen përfundimtare për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, që është një obligim që kemi marrë përsi për që nga 2013, është regjimi ti nevojshëm për zgjidhjen përfundimtare për çështjen e shtetit funksional të Bosnjë e Hercegovinës. Nuk do t'jetë hera e parë në histori që perëndimi zgjidh problemet të vështira me ndihmën e një regjimi të tillë. E tëra që kjo ka një kostë të lartë për Serbinë dhe për qytetarët e saj, si dhe për gjeneratat e ardhshme të saj, të cilat do ta kenë detyrën e vështirë për të ndërtuar një Serbi demokratike evropiane, sepse Serbia duhet të krijojë një alternativë për të politikave të Vučićit dhe regjimit të tij. Opozita aktuale është vetëm konkurencë, jo alternativë, dhe unë besoj që qytetarët e Serbisë do të kenë sukses në këtë. Do të kenë sukses në largimin e regjimit të Miloševićit dhe Vučići shumë shpejt do të jetë jashtë përdorimit në perëndim. Dhe kur shohim që do të ndodhë kjo, besoj që do të jetë gjatë 2 viteve në vjem, ky do të jetë fundi i regjimit autoritar të Vučićit. Ndoshta po jam më tepër optimist se ç'duhet, por ky është mendimi im. Faleminderit. Faleminderit zoti Sormaz. Më lejoni të bëj një pyetje, të lutem. Ju e shpjeguat në detaje profilin politik të zotit Vučić. Nuk e marë parasysh politikat e ti, veprimet e ti kundër Kosovës, ne në Kosovë shohim atë si një Putin të vogël. A mund t'ju pyes cili është mendimi juaj, cili është krahasimi juaj për të? Krahasim mes Putinit dhe Vučićit, do thotë, në pozicione, në politika, në veprime, në in their
në kërcënimin ndaj paqes dhe sigurisë. Nuk besoj që mund të krahasohen, sepse Vučić only dream about greatness of Putin. Vučići mund të vetëm të ndroj për madhështinë e Putinit, por nuk mund të bëj asgjë të ngjashme me të. I understand we said in Unë kuptoj si themi në Serbi, nëse një gjarpën të kafshon gjithmonë do të friksohemi edhe nga zhapiku. I know that there is no e di që nuk ka kur fër rreziku dhe kërcënimi për Kosovën dhe qytetarët e saj, kur flasim përsa për këtë veprime të ushtarak apo diçka të tillë nga Serbia. E di këtë, sepse unë gjithmonë për një pjesë madhe të jetës sime, për 22 vite kam qenë në kuvend në komisionet të cilat punojnë në çështjet e mbrojtjes dhe të sigurisë. Por duhet t'ju them që e kuptoni çka po them. Vučić është në gjunjë dhe kontrollohet nga Perëndimi. Dhe unë mendoj që me që ai e kontrollon Serbinë me autoritarizmin e tij, regjim me cilin e kontrollon mirë Serbinë, Perëndimi i duhet ai për ta përfunduar punën në Ballkanin Perëndimor, dhe kjo punë do të jetë pozitive për të gjithë ne, sepse do të kemi paqe dhe do të kemi siguri dhe të gjithë ne do të jemi pjesë e botës euroatlantike. Ne jemi pjesë e tyre, por jo institucionalisht. Ende jo Kosova, Serbia, Bosna, Malizi, pjesërisht po me NATO-n, Mazonia, Veriut, Shqipria, po jo antarët bëjes, kështu që duhet të përfundojmë këtë rukëtim, por besoj që dialogu është zgjidhja dhe Vučići është tani, unë e them këtë kurdër që kam rast dhe nuk nëse jo aqë shpesh, se Vučići tani është më biznismen se sa politikan, është më shumë biznismen se politikan donë të jetë në pushtet dhe në 2027-in, të përfundoj me 2027-in, me budgetin me të gjitha dhe dita e ditës me disa veprimet e ti, përshini, a i nuk mund të ndroj asgjë dhe nuk mund të bëj asgjë me atë që ndodhi në veri të Kosovës në këto 4 komune. A i s'mund të bëj asgjë. Të shpresojmë për gjithë të tillë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për kontributin tuaj. Tani do të doja që të ftoja zotin Vlahović, ish ministër të jashtëm të Malit të Zi. Pra ishë ministër jashtëm i Malit të Zi. Të fillojme në pyetje, zotin Vlahović. Cilat janë kërcënimet posaçme të sigurisë dhe paqes së Ballkanit nga regjimet autoritare? E pa më opinionin tuaj për zhvillimet e fundit përsa i përket regjimeve në kontekst demokracisë në rajonin tonë. Faleminderit shumë, edhe kërkoj falje për këtë përmirësim. Kam shprehi të përmirësoj njerëzit, natyrisht unë kam pasur nderin të kem pasur një titull të rastësishëm të tillë, të jem ministër i tillë në një periudhë shumë të rëndësishme
të historisë sonë që ishte fitimi i pavarësisë në 2006, por vlen të filloj së pari nga unë. Dua të falenderoj Zotin Musliu dhe miqtë nga këtë pusi për mundësinë që të jem me ju këtu sot. Gjithmonë në kam një ndjenjë të veçantë kthimin tim në Kosovë, me që unë kam lindur në Kosovë, kam lindur në Gjakovë, para shumë viteve. Kemi jetuar pak vita, deri në moshën 60 vjeç që kam qenë aty. Baba e ka qenë gjyqtar, nëna ka qenë mësimdhënëse atje, dhe miku im Enver Hoxha i mban mend disa prej nxënësve të që kanë qenë tek nëna ime, kështu që për mua kam një lidhje të posaçme me Kosovën dhe kam një kënaqësi që të kthehem në Kosovë gjithmonë. Tani për sa i përket temës së sotme, do doja ta shihja anën tjetër të medaljes, anën tjetër të kësaj, sepse ne dakordohemi për ndikimin keqdashës të Rusisë, platformës satelitëve të Rusisë në rajon, kryesisht përmes Serbisë, kryesisht përmes regjimit Aleksandar Vučićit tani në Serbi, ndonë se kërëshujem parametrat dhe konceptin dhe përmbajtjen e një përpjekit e tilë, dhe shumë që kjo nuk është e ka ndruar situata dhe shumë nga regjimit të mëhershme. Por, si që u përmend më heret, Vučići se ka asë mjetet, asë resurset, asë ndiki, asë ide që të bëjnë do një ndikim të shtetit e rajonit në atë mënyrë sa ka bërë Miloševiqi. Tani mjetet janë dhe si pak më ndryshe, janë ruse të fuqisë butë. Kryesisht për mes kishës së Serbisë, që është një agent i Serbisë në këtë aspekt. Kështu që doja ta shihja anën tjetër të medaljes, që është perëndimi, Komiteti Euroatlantik, për të rënë trup dhe me një tejthje shtësim, duke kërkuar falje, si është edhe ambasador në Amerikë, nuk duhet të jem shumë kritik ndaj Amerikanëve, por më duhet të them që për fatë keqë kufizohemi në njëherë në analiza që duhet bërë të institutit të Balkanit përindimor, si që të zote Shormaz e përmendi në 2013, në 2012, është i performancë dobët e përindimit. Ndikimi i Rusis në rajonin tonë është mëj madhë dhe më efikas për fatë të keqë dhe më negativ dhe me pasojat e cilat janë mjaft negative, sepse përindimi nuk ka reaguar si duhet, apo sa duhet, sepse përindimi ka keqkuptuar situatën, ka zhvënuar me disa reagime dhe madje me disa interpretime, përfshirë në thoi za interpretimin e ndryshimi politike në Malizi në vitin 2020. Besoni se jo, ambasada e Amerikës dhe Anglisë dhe madje disa shteteve evropiane në Maltezi kanë kuptuar ka përmisht situatën dhe rolin e kishës serbe atje si esencë për transformim të shtetit tonë, që është nonsens në vete për të thëmë të thjeshtë, dhe nëse e kufizojmë analizën tonë të shkurtër në periudhën kur Donald Trump ishte president dhe kur Grenell ishte krye diplomati për pjesën tonë të botës, mund të shohim se në fakt edhe në krahasim me këtë periudhë, që nëse nuk ka bëjshë 2016-2020, në ende jemi duke jetuar në një loj stagnimi me disa elementet të regresit. Kështu që qëfar do që dëshirojmë të analizojmë në rajon, Bosnë e Hercegovinën, Republikën e Serbisë, brenda Republikës e Serbisë, Republikën e Serbisë me Republikën e Kosovës, në gjarët në Malin e Zid, në gjarët në Maqedoninë të Veriut, mund të shohim që së pari ka një disi, një vazhdimësit, palogjikshme disa paternet, palogjikshme disa gabime strategjike të administratës e Trumpit, të cilat janë zgjatër pastaj disi edhe deri diku edhe në administratën e Bidenit. Në disa raste kemi një prezencë drastike dhe mendikim të Rusisë në rajon. Ashtu që ka qenë jashtëzakonisht negative për Bosnë e Hercegovinën, që vazhdon të jetë shtet i ndarë dhe jo funksional,
dhe pastaj në vend të progresimit drejt BE-s, kur Malezi ishte shumë afër në vitin 2018, pam një regres, një humbje të tmerrshme historike, të momentumit historik, dhe pastaj në një mas, në disa elemente, do të shohim mazi përmendi, muajve të fundit, ndoshta dikush do të mund të thoshte se me një sillje miqësore që ka pasur disa zhvillime në kontekst të Beogradit, Prishtinës, Kosovës, Serbis, dialogot mes tyre në disa çështje teknike, kur disa çështje u zgjidhen volens nolens nga regjimi i Beogradit, që do të kishin mundur të zgjidheshin shumë vite më parë. Por, mos të harrojmë që, si që thonë, kemi një elefant të madhë në salë, në dhomë, dhe duhet të bëjmë me gishtaj. E që është qështja hapur e cila ka pësuar nga transformimi në kontekst negativ dhe me shpjegimet dhe interpretimet që janë shqetësuese, që është asociacioni i komunave me shumicë sërbe, ku në vend të një Të ishte një parakusht për njohje në Kosovës nga Serbia në fund të dialogut, tani për arsye të shumta dhe nuk kemi në kohë të futemi në të gjitha, të shpjegojmë të gjitha prej tyre, tani jemi në një lloj të kuptuarit të heshtur, të një versioni të ri, të një miniature, të një kontekstit vogël të përsëritjes Republikës Srpskës në teritorin e Kosovës. Natyrisht sigurohemi nga varësia ndërkombëtare, nga ambasada e Amerikës dhe ambasadat e tjera, nga Brukseli, se kjo nuk do të ndodhë dhe kjo nuk mund të ndodhë. Por kur shohim ndikimin rus në rajon, fillojmë jetën sociale politike në Serbi, me situatën mediatike në Serbi. Por si që ka ndodhur në Malezi, në Serbi dhe në Maqedoninë e Veriut, tërë paradigma është shpjeguar si ajo e tillë që Rusia po i kthehet interesave të arsyetuara historike të popullit sërb dhe të gjithë ne të tjerët, jemi duke u munduar që të harrojmë këtë interes të edhe në shtetin tonë, që kjo paradigma, i tërë koncepti është një replik, një përsëritje me disa modifikime të vogla shtetë më shtetë. Një historie e quajtur sërbë të rrezikuar aplikohet për Bosnia Hercegovina, Republika Srpska, propaganda tjetër përdoret në Maltezi dhe pastaj kemi një, nëse mund të quaj si një Kosovari lindur, kemi një fazë të rehistorike të propagandës e Beogradit, ku ata mëthojza të tre feshta po mundohen të mbrojnë popullën e tyre në Kosovë. Milionit të them se si një Vlahovic i lindur në Kosovë dhe Malazez, kjo është një gënjeshtër historike që po vazhdojnë që nga vitin 1912, Beogradi kur nuk e ka bërë këtë. Dhe prandaj, jemi në një situatë të tilë, të cilën jemi tani, dhe në fund fundit, në vjen mirë që kam qenë pjesë e administratës e Malitizit, cila ka vokuar qysh atëherë për njohje në eventualit të Republikës e Kosovës, bashkë me miqë tonë të Maqedonisë. Kështë që për fund fundit, kemi një realitet optimist me Komisionin e Ri Evropian dhe me zonjën Kallas, me zonjën Kos. Kemi ndryshime pozitive në këto pozita të Komisionit Evropian dhe mund të shpresojmë se do të ketë një lloj ri leximi, ri interpretimi të situatës së Ballkanit perëndimor në përgjithësi dhe në shtetet individuale, si në Bruxell, ashtu dhe në Washington, sepse na duhet një interpretimi të tillë, një leximi të tillë. Dhe më lejoni të përfundoj me një shembull të freskët, që ka qenë shumë i pranishëm në jetën tonë politike dhe në zhvillimet tona politike edhe para një viti. Më kujtohet një prej diskutimeve që kemi pasur në Shormaz në Radio në Evropën e Lirë, të quajtur Ballkani i Hapur, ku më lejoni të kujtoj dhe të përfundoj me këtë,
që befasishëm, por edhe logjikshëm, ky ka qenë një koncept anti-evropian që në një moment të caktuar, dy vite më parë, është mbështetur nga kjo list adresash. Regjimi serb me Vučićin në Beograd, regjimi i Milorad Dodikut, pra sateliti i tij, departamenti i shtetit dhe ministria jashtë me Rusis. Të gjithë këta e kanë përsëritur mantrën që Ballkani i hapur e mbështet bashkëpunimin dhe komunikimin e hapur mes popujve të Ballkanit Perëndimor dhe më thojza mund të jetë platformë e dobishme për integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor, që është prap nonsens në vetë dhe është dëshmuar të jetë nonsens. Dhe në vend se të kemi eksperimente të reja të këtij lloji, do të ishte mirë, do shpresoj që do të ketë pritshmëri që do të nga Komisioni i Ri Evropian, që do ta ndrojë trakën, siç thuhet në jargon, të ndrojmë muzikën dhe të përshpejtojmë procesin e integrimit të evropian në renditje alfabetike. Bosnia Hercegovina, Malizi dhe Maqedonia e Veriut si perspektiva reale. Me shpresën e përbashkët, këtë besojun, që zonja Kamala Harris do të fitojë në Washington, pas të cilës do të mund të kishim shpresë jo vetëm për afrim në institucionet e euroatlantike, por edhe të kundështojmë ndikimin rus armiqësor në vendet tona. Thank you very much, Mr. Vlahović. I know I don't have any specific question. Faleminderit, nuk kam ndonjë pyetje specifike për ju, por ju përmendët disa gabime në qasjen e Bashkimit Evropian dhe shtetit të Ballkanit Perëndimor me problemet tona në vend. Çfarë duhet dhe çfarë mund të bëjmë më ndryshe? Apo sipas përvështrimit tuaj, çka do duhet të ndryshohej në qasjen e tyre karshi Ballkanit Perëndimor? Let's say to avoid such threats as you explored in your speech. Por të shmangur këto kërcënime si që shpiguat. Okej, kemi përgjigje të ndryshme në këto pyetje, sepse duhet të ndryshuar qëndrimi i Vučićit. Sepse është pritur një ndryshim i tillë, edhe këtë them në kohën e duhur, është pritur që këtë ndodhë që një kohë, dhe në vend të kësaj, ata i kanë lejuar ati dhe regjimit të ti dhe strukturave të Beogradit, duke përfshirë kishën ortodokse serbe, që të rrezikojnë dhe të punojnë në dëm të gjitha shteteve të rajonit, me arsyetimin se kanë një mal fetar të shenjë që duhet ta ngjesin dhe në ndërkohë situata në Bosni po përkeqësohet, mali i zi është tashmë një rrezë shpresë pas zhvillimeve të fundit, por ishte keq. Por tashmë një shpresë pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme në kryeqytet që u kanë korrekte dhe me përkeqësim të komunikimit në Kosovë dhe po ashtu në Maqedoni dhe pra joshja është mund të jetë mjet diplomatik, duke joshur ata që se është më mirë që të lihen në vete dhe të dhe të ndëshkojnë nëse nuk performojnë, por nëse kjo joshja zgjatet për një periudhë shumë të gjatë, tani që 12 vite për shkanë, parë zlatë konkreta, atëri bjenë që kemi pasër politikë të gabuar. Dhe unë e presë që departamenti i shtetit dhe Hilli në Beograd, dhe vëthejtë si operacioneve që dhe o Zotio Brian dhe të tjeret që do t'i bashkohen ati apo do t'a zavendësojnë do një kolegëve të ti nëse dhe kur të fitoj zonja Harris e nëzjeti do dalin me një koncept të ri ku do t'jetë relativisht le që të vëzhgohet se qëfar është jo në regullë të gjendet një alternativë. Por prapë se prapë, hapi i parë duhet bërë ashtu që të kuptohet, të pranohet që kjo nuk ka qenë efikase, ka qenë gabuar, dhe pastaj kur pranohet gabimi, do të gjindën zgjedhjet për të. Është një çështje krejt tjetër se si operohet me
me këto parime në periudhën në vejim. Faleminderit shumë zoti Vlahovic, ish ministër i jashtëm i Malit të Zi. Po, faleminderit shumë. Tani do të ftoj mikun ton doktor Gurakuç Kuçin, ekspertin e marrëdhënieve të jashtme të Kosovës, ta marr fjalën. It's a pleasure to be here. Today I will sot do të flas për luftën hibride të Rusisë në Ballkanin Perëndimor me fokus në politikat gjeopolitike dhe ndikimin në region. Kjo analizë vjen nga konteksti më i gjerë i ambicieve ruse për të penguar integrimin e Ballkanit Perëndimor në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Lufta hibride e Ballkanit në e Rusisë në Ballkan përfshin lufta hibride e Rusisë në Ballkan përfshin edhe ato taktika direkte dhe indirekte. Këto taktika përfshin manipulimet mediale, sulmet kibernetike dhe përdorimin e shtetet satelite si Serbia dhe kisha ortodokse serbe. Unë do të ofroj fillimisht një historik. Historikisht, Rusia dhe përfshirja e saj në Ballkan daton që nga kohët e carizmit dhe slavofilin në vitin 1890 me vizion për përbashkimin e popujve slav në leadershipin rus dhe me Nashqertanien e Ilija Garashaninit. Edhe pas shpartalimit të bashkimit sovjetik, aspiratat ruse në Ballkan besin të forta. Besoj që i dim planet të Duginsit për multipolaritetin e koalicionit Moskë-Peking e tjerë. Në fakt, presidenti Vladimir Putin ka përshkruar për shpartalimin e rënjes së Bashkimit Sovjetik si katastrofën më të madhe gjeopolitike në botë. Në bazë të analizës teoretike, ne mund të themi se ndikimi, pra Rusia përdor dy metoda të ndikimit, indirekte, direkte dhe indirekte. Në formë direkte, në dy lloje, me shtete satelite, shtete proxy si Serbia dhe Republika Srpska dhe së dyti me aktër të tjerë si kisha ortodokse serbe, organizata të ndryshme, parti politike, media e të tjerë. Dallimi me angazhimin e dezbatimin e mashtrimeve në formë direkte ndikon drejt për së drejti në satelit dhe në mënyrë indirekte krijon i bën shtetet satelite që të krijojnë shtetet të tjera satelite. Me revistat si Sputnik dhe Russia Today shpërndan dezinformata. Këto narrative, këto interpretime shpeshere thellohen në tensionet ndëretnike dhe në krimin e përçarjeve në shtetet me shtetet të Ballkanit. Duke kontroluar mediat, Rusia mund të formësoj opinionin publik dhe të minoj besimin në institucione dhe në organizata si NATO dhe BE. Një aspekt tjetër kryesor i luftës hibride dhe manipulimit elektoral, Rusia ka ndërhyrë në disa zgjedhje, posaçërisht në Malë të Zi dhe në Maqedoninë të Veriut, për të mbështetur kandidatët pro-rus dhe anti-perëndimor. Duke manipuluar proceset zgjedhore, Rusia destabilizon sistemet politike dhe mban influencën ndaj politikanëve që janë mbështetës të politikës së saj. Por përdorimi i shteteve proxy, i aktorëve proxy, si mund të jenë shtetëror dhe jo shtetëror. Një prej atyre shtetërore, Serbia dhe Republika Srpska janë aliat kryesor të Rusisë në Ballkan. Serbia dhe lidhjet e saj kulturore e bëjnë partner kyç për të rezistuar ndikimit përëndimor. Dhe në gjajshëm Republika Srpska, një entitet autonom në Bosnë dhe Hercegovinë, është e renditur pra shumë afër Moskës.
dhe reziston integrimin në NATO. Në anën tjetër, Rusia shfrytëzon entitete si Kishën Ortodokse, mediat proruse dhe shoqërinë civile për të ushtruar ndikim në mënyrë sekrete. Dhe këto luajnë rol në formësimin e opinionit publik dhe krijimin e kushtet të favorshme për ndërhyrje ruse. Të marim para, të ilustrojmë këtë me dy raste, malin e zi dhe në Macedoninë e Veriut. Në mal të zi, Rusia është përfshirë në kundërshtimin e hyrjes në NATO dhe në përpjekjet për të bërë një puç, një grush shtet. Për kundër kësaj, mali zi ju bashkua NATO-s në vitin 2017. Me gjithat, zhvillimet politike të regojnë ndërhyrje të vazhdueshme ruse dhe serbe në zgjedhje dhe në proceset të regjistrimit popullsis, cilat janë të manipulohen për të favorizuar kandidat pro-rus. Ju rikujtoj fjalët e Milorad Dodigut, veprimet e Milorad Dodigut për të penguar proceset në atje, dhe në mal të zi mbështetja e medjave antiperëndimore. Dokumentet e rrjedhura kanë theksuar se agentët rusë kanë ndikuar, kanë ushtruar ndikime në vend, duke kundërshtuar marrëveshjen e Prespas, dhe në përkundër këtyre përpjekjeve, Macedonia e Veriut u bashkangjit në NATO në vitin 2020. Me gjithat, ndikimi rusë vazhdon të jetë prezent. Në vitin 2016, përmes shpëndarjes lajmeve të rrejshme që vjenin përme nga Macedonia, duke bërë impact të madh dhe investigating elections using the term geopolitical elections. This approach reflects the shasja e këtij ndikon në rritje të forcave geopolitike dhe implikimet e më të tjeshme të luftës hibride të Rusisë to challenge Western dominance and promote a multipolar kanë pasur efekt në promovimin pra në, duke destabilizuar Rusin, Balkanin, Rusia jo vetëm që e dobson BE-n, por edhe forcon ndikimin e saj në këtë region me strategji geopolitike. Si përmbyllje, lufta hibride e Rusis në Balkan është shumë efektive, sepse shfrytëzon regionet e ndishme, ndarjet etnike, institucionet e dobta politike dhe lidhjet kulturore me Rusin. Për të kundërshtuar, për të përballur me këtë ndikim, duhet të fuqizohen institucionet demokratike, siguria, kibernetike dhe mediat e pavarura. Me të vërtetë, betejë është e ashpër. Jo vetëm që ky destabilizim do të ndikojë në sigurinë regjionale, por edhe do të ketë implikime të mëdha për stabilitet, për stabilitetin global. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë zotri Gurakush, nëse mund t'ju pyes disa pyetje lidhur me kërcënimet hibride dhe luftën hibride në regionin tonë, për shkak të faktit se Rusia po ka interesa në Ballkan dhe në mënyrë që ti plotësoj ato, pra në Maltëzi, në Maqedoni e tjerë, si mund të konfrontohemi ne në mënyrë të efektshme operacionet e ndikimit në kontekst të luftës hibride në regionin tonë. Duhet përmendit diçka. Indeksi demokracisë në nivel global thotë që shtetet demokratike dhe shtetet autokratike janë do të bëhen të barabarta. Dhe një numri i madh i shteteve demokratike në region, në Ballkanin Perëndimor, do të jenë regjime autoritative ose regjime hibride me tendencë të jenë regjime autoritare. Kjo është si rezultat i ndikimit direkt të Rusisë dhe shteteve të tjera me regjime autoritare. Dhe neve na duhet për herë të parë që të kemi shtete demokratike me institucione të fuqishme, dhe kjo është mënyra më e mirë se si mund të kemi shtete sovrane, cilat mund të mbrojnë shtetin
nga çdo ndikim në nga sulme sporadike si Banjska dhe sulme të tjera që po shohim në Kosovë kohëve të fundit. Shumë raste që pra e shpërthime të veturave, sulme ndaj njerëz e tjerë, dhe të gjitha këto sulme janë pjesë e luftës hibride dhe ne duhet të bëjmë të kemi ushtri të forta, polici të forta dhe institucionet të forta në dhe jo vetëm Kosova, por gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor, por duhet edhe të bashkunohen më shumë me njëra tjetrin dhe me NATO-n. Okay, thank you very much. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Tani do doja që për disa minuta ta kalojmë ta përfshijmë gjithashtu angazhimin e audiencës, në qoftë se do të kemi pyetje, komente dhe do të marrim përgjigjet e panelistëve nga ky sesion. Po. Zotriu atje. Hello. Yeah. First of all, thank you for being. Pikse pari, faleminderit shumë që keni ardhur këtu dhe keni ndarë kohën tuaj për të qenë në konferencën e Octopus. Pyetja ime është për Dr. Solmaz. Dua t'ju pyes lidhur me marrveshjen që BE-ja është mundohet të nënshkruaj me Serbinë lidhur me lëndën e parë. Ka pasur mjaft një protest të madhe pasi që kjo doli në media dhe prej kësaj besoj që mund të shohim se si po e sheh opinioni publik atë marrveshje. Në anën tjetër, unë mendoj që kjo përgdhelja që po vjen nga bota perëndimore, pra kjo marrveshje do të po luan rol të madh në atë përgdhelje. Pra nëse marrim parasysh shpërblimin dhe ndëshkimin, mendoj që shpresa, pra mendoj që shpërblimet për vuçiqin janë të mëdha në Evropë. Dhe pra pyetja ime për ju është si e shihni këtë zhvillim në vitet në vim. Pikë së pari, nuk ka marrveshje. E para, pra e punës, nuk ka marrveshje. Ndoshta interpretimi është i gabuar në përmedia, po sa është në mediat serbe, nuk ka marrveshje me Serbisë dhe BE-së. Pra në saj përket kësaj teme, saj përket të mihjes së litiumit. Serbia është një shtet kandidat, dhe ne kemi obligimet tona për të që duhet i respektojmë dhe pra të i respektojmë politikat e BE-s dhe ju përmendët një prej politikave, si quhet Rama të tjerët, po, nëmën të lëndës së parë, pra të lëndëve të para, pra kjo është sa i përket agendës së gjelbër të bashkimit e Evropian, dhe janë disa nene që duhet, pra disa kapituj që duhet të negociohen me BE-n dhe jo vetëm një, pra është çështja ekologjike, çështja e mihjes, çështja e ekonomisë, dhe pastaj vjen në shprehje çështja e ekonomisë, për shembull, industrinë e automobilizmit të Gjermanisë e tjerë. Pra, dhe në këtë aspekt këtu vjen në shprehje kjo çështja e litiumit, por nuk ka marrveshje. Kancelari Scholz tha në Beograd, tha është një diçka që Serbia duhet ta zgjidh. Pra, kjo çështje është që Serbia duhet ta zgjidh. A ka mihje apo jo, kjo është çështje e Serbisë, asgjë tjetër, e askujt tjetër. Dhe jo e BE-s. Por aty kishte një problem. E dini cili është problemi më i madh që ka Vučići? Gjeografia është problemi më i madh i Vučićit. Sikur Serbia të ishte shtet fqinj me Rusin, si që është Bielorusia për shambull, me siguri se regjimi Vučićit dhe shteti i Serbis do t'ishte më i keq se Bielorusia. Por, geografia është problem. Njemi të rrethuar me shtetet të BE-s, me shtetet të NATO-s,
Serbia është pjesë e botës perëndimore, nuk mund të jetë pjesë e botës ruse, dhe një prej problemeve që ka Vučić është ky. Dhe unë kur thash që unë mendoj që ai që pushteti i tij është është duke rënë, arsyeja është, pse e them këtë, ai nuk mund të bëj asgjë në Serbi tani në këto ditë. Litiumi, pra me litiumin kishte pati probleme me publikun. 70% nëse zgaboj të njerëzve në Serbi janë kundër asaj miniere, asaj mihje. Dhe ne dëshpërimisht na duhet një impiant bërthamor. Pra, dhe ky do të jetë edhe problemi për Kosovën, falni, sepse thëngjilli nuk është më diçka e pranueshme për BE-n. Dhe mendoj se ne prodhojmë energji, pra diku 70% e energjisë në Serbi prodhohet nga thëngjilli dhe kjo paraqet problem. Dhe mënyra më e mirë për ta zgjidhur këtë problem është impianti bërthamor. Por për një diçka të tillë na duhen 10 vite dhe mbështetje e fuqishme e publikut. Sepse qeveria e ti është e korruptuar dhe kur nuk do ta ketë mbështetjen e publikut për një diçka të tillë. Ai është munduar që ta vendos këtë, nëse do të mundohet ta bëj temë këtë çështje, atë do të ketë problem. Pra, dhe ndryshimet në ushtri që u mundu të bëj këtë, dhe më thonë, hyrin obligushmërin e ushtris, kjo është, qoftë edhe për 75 dit, edhe kjo do tjetë problem. Ne tani kemi listën e pritjes, kemi pritje për operacione, më shumë se 60.000 njerëz presin për operacione të gjurit, të gjymtyrve e tjerë. Ai ka premtuar se do ta zgjidh këtë problem dhe kur nuk do ta zgjidh. Pse? Sepse sistemi është i korruptuar dhe ai për ta bërë këtë duhet të ketë vetëm një ligj. Pra duhet të bëj një ligj dhe të ndaj shërbimin publik nga shërbimin privat, dhe ku një doktor, për shembull, një mjek nuk mund të punojë në të dyat. Nuk mund të punojë në të dy shërbimet brenda një dite. E ai ka thënë mjeku në spital ju thot pacientëve, hajde te un pas dite në klinik privat dhe un ta zgjidhe problemin. Kjo është korrupsion. Kjo është problemi i madh në Serbi, por nëse ai do ta miratonte këtë ligj në kuvend, pra ligjin ku obligohet mjeku të punojë vetëm në publikisht apo privat, atëherë ai do ta kthej e tër bota e shëndetësisë, pra e tër shëndetësia do të kthehet kundër ti. Tash si përmbyllje. Nëse e përfundojmë dialogun dhe problemi i relacioneve mes Beogradit dhe Prishtinës bëhet më i vogël, atër problemi i tij në shtëpi do të jetë më i madh. E kur të përfundohet dialogu me Prishtinën, atër ai do të jetë përfundimi i shpejt, fundi i shpejt i regjimit të Vučićit në Beograd. Faleminderit shumë zotri Sorbaz. Kemi një mysafir tjetër i cili don të bëj një pyetje apo koment, urdhani. Po, urdhani, profesor. Faleminderit. Bëri përshtypje komunikimi shumë i drejtë për drejtë i ambasadorit Vlahović si një fisnik malazez që është sigurisht e ka përdorur edhe këtë gjuhë këtu. Unë jam Sadri Ramabaja, drejtues i Institutit Shqiptar për Gjeopolitikë. Konkretisht, konkluza e tij se ambasada e Shtetit Bashkuarat Amerikës e Britanisë Madhe, po edhe miqve tjerë, partnerve tjerë, e kanë keq kuptuar pozicionin e kishës serbe në Malin e Zi dhe i kanë shuar terren veprimi Serbisë si rezultat kishim ndryshimin e situatës politike atje, pozicionimin e ri të një pjesë të mirë të qeverisë Malit Zi atje, por e konstatoj edhe faktin se me zgjedhjet e fundit lokale për kryeqendrën e Malit të Zi, Podgoricën, rritën shpresat për një rikthim
të pozicionimit të ri të Malit të Zi. Ai pohoi edhe faktin se Ballkani i Hapur është kuptuar si një mantër, edhe nga Shqipëria, edhe nga Rusia dhe Serbia, për një ripozicionim të Serbisë. Zoti ambasador, a mund të jemi në prag të një rreziku të ri që kjo mantër të ripërtrihet edhe pas nëntorit, pavarësisht si kush vije në shtëpinë e bardhë, dhe të provohet tutje tërheqja e Serbisë nga sfera ndikimit rus përmes dhënjes së Republikës Serbska, përmes ndikimit fuqishëm, ndoshta edhe më të fuqishëm në Maltëzi dhe një tentative për përsëritjen e agresionit në veriun e Kosovës. Faleminderit. Yes, the answer is. Përgjigja është po. Fatkeqësisht përgjigja është pozitive. Mendoj që ka konsensus mes njerëzve të lëmis sa i përket asaj se me kthimin e Donald Trumpit në shtëpinë e bardh mund të jetë shkatërrimtare, pra kjo mund të jetë shkatërrimtare për gjithë botën dhe madje Ballkani mund të mos jetë fare në prioritet në prioritetet të SBA-s. Por pra nga pikpamja e qytetarit të thjesht, ne mund të themi shumë thjesht se zotri Vučić, zotri Dodik, zotri Orban, zonja Le Pen, zot sinjor Salvini e të tjerë janë duke brohuritur, janë duke bërë tifozëri për spaktën proper për që Grenelli të kthehet dhe të jetë diplomati kryesor i Donald Trumpit në Ballkan. Edhe austriakët normal, kemi edhe domethënë ekstreme e djathtë në austriak. Kryeministri Spajç është një fans i madh i Trumpit dhe ai thotë se ai e quan projektin 2025 që është një rikthim, një varg idesh, pra që pranë është një program i ide e tij për Malin e Zi. Gjë që nuk vjen në shprehje për kryeministrin aktual. Pra kur shohim se Grenelli po e organizon diasporën, është duke bërë xhiro me diasporën serbe në për Amerikë për të votuar për të, atëre mund ta dim se si do cila do të jetë çësia e tij me kthimin në shtëpinë e bardhë. Sa një shpjegim shtesë. Në Malë të Zi, shkrepsja, këmbza për të ashtu quajturën procedimin fetar apo lëvizjen politike ka qenë pra drafti projekt ligji për lirin fetare në Malë të Zi. Unë kam qenë fizikisht prezent aty sepse ishta ambasador atje në Vatikan dhe udhëtova në Venedik dhe dëgjova ekzaminimin e atij ligji nga Komisioni i Venedikut dhe çuditërisht apo logjikisht projekt ligji u mbështet nga çdo nga secili antar i shteteve ortodokse, shteteve që janë apo shtetet që kanë popullat shumicë ortodokse, pra jo vetëm Rusia, Armenia, Gjorgjia, Moldavia, Romania, Bullgaria, Greqia, Kipro, Macedonia e Veriut, Ukraina gjithashtu natyrisht, me një përjashtim ishte një zotri nga Serbia atje, një zëvenc minister i drejtësis, i cili, normal, aj ishte Malazez, kështu me origjin, dhe aj me një anglishte shumë të dobët ishte u shpreh kundër këti projekt ligji, dhe kishte një abstenim, një zotrin nga Banja Luka, nga Bosnia dhe Hercegovina, i cili tha, citoj, e admiroj Montenegrën, Malin e Zi aqë shumë, sa që nuk mund të votoj kunder Malit e Zi, por në anën tjetër jam sërb, kështu që nuk mund të më mështes këtë legjë. Dhe atje u tha që, pastaj u tha që, dhe me dhonë, kjo u morim bështetit të madhe, u shpalë se kjo ishte anti-ortodoxe, anti-krishter, e për të rënë shkurt, të shprejmë shkurtimisht,
dhe ta them fundin e kësaj ngjarje tragjike dhe qesharake, se interpretimi në SBA ishte pikrisht ky, se qeveria e Malit të Zi atëherë dhe autoritetet e shtetit atëherë po mundohenin ta ndrydhnin të drejtën e krishterëve ortodoks, gjë që është nonsens. Po kjo është ajo mantra, kjo është e propaganda atëherë që mbështeti pra në me fjalorin tradicional politik si një kundër revolucion. Dhe pasi pasoj, përsëritja e këtyre pikpamjeve të shkurtra, pra shkurt pamse, me të vërtet mund të jetë shkatrimtare për Malin e Zi, por t'ju them sinqerisht, Mali e Zi është vetëm një pikë vogël në këtë puzzle, në këtë peisazh, dhe i tërë Ballkani mendoj që do të jetë në rrezik të serioz nëse vjen Trumpi në pushtet. Nëse dëgjojmë se çka po thot Trumpi, në mbrëmje ishte një duel i ashpër mes kandidatëve për kryetar, ai është de facto një proksi i Putinit. Dhe në fakt i tër krau republikan është një farloj si i Putinit. Ata po thojnë gjëra, po deklarojnë gjëra që i tër enturazhi i Kremlimit me kasi e nënshkon, e mbështet. Pra nuk është ndonjë fantashkencë kjo, nuk duhet t'jesh shkencëtar për t'i kuptuar këto formula që zbatojnë për Ballkanin Perëndimor, pra që vrenë për Ballkanin Perëndimor në rast të ndryshimeve të qeverisjes në SBA. Ose do të përballemi me katastrofë, shumë e thjeshtë, dhe do t'a përmbyllim me një tonalitet menaxhimit të krizës. Pra në 4 vitet e ardhshme, ose do duhet të mësojmë të mbijetojmë, pra dhe Enver Hoxha e përmendi dhe ne kemi qenë një seminar për bashkë në Prizren para disa kohësh, e kemi një tendencë në shtetet tona që sa do që t'jenë të marginalizuara, si në Serbi, si në opozitë, Malit të Zi, apo edhe në qeveri, edhe në opozitë në Kosovë, e Bosnia në këtë kontekst është e komplikuar, por edhe atje kemi edhe në qeveri, edhe në opozitë, kemi njerëz që janë të orientuar drejt Evropës dhe NATO-s, ne duhet të komunikojmë më shumë, të gjejmë mënyra që të përqojmë mesazhin si Rusisë, si Washingtonit, se nëse duan zhvillime, pra duhet të kenë ndryshime dhe rënjësore nëse duan që ne të veprojmë si duhet. Pra, tashtë saj përkece, a do të kemi përsëritje të Banjskës apo aksidentet të ndryshme, të vullnetshme, të qëllimshme? Kjo është vetëm çështje kohës. Faleminderit zotri Vlahovic, a ka ndonjë pyetje tjetër apo ka dikush që don të thot diçka? Urna. Po kemi edhe një. Thank you everybody. Faleminderit të gjithëve, është kënaqësi të jem këtu në këtë konferencë ndërkombëtare. Jam jeton Brajshori, jam sociolog dhe kam dy pyetje për doktor Somas. Pyetja e parë është sa i përket medjave. Zhelko Mitrović është pronar i Pink Media, që është e përhapur gjithandej në botë dhe është mik i madh i Aleksandar Vučićit, presidentit. Ju jetoni në Beograd, ne jetojmë këtu dhe ju keni më shumë informata. Është e vërtetë që financat e tjera që i merë Pink Media vinë nga Rusia, kjo është pyetja e parë, dhe pyetja e dytë është, a pajtoni me zotrin Nenad Çanak, kur ai thotë se Nenad Savić dhe Vučić tani i mbrojnë serbët jashta, por në realisht ata dëmtojnë më shumë ata se sa që i mbrojnë, sepse vetëm i shfrytëzojnë për të fuqizuar pushtetin e tyre në Serbi, por po bëjnë dëme më të mëdha serbëve jashtë Serbisë dhe po i detyrojnë ata që të largohen. Pyetja e dytë, së pari. Ju mund të pyesni shokun tim aty para jush që është, sa i përket relacionin tim me Nenad Çanak, jemi miq të mirë. Ashtë ashtu, a Mark? Po, jemi miq të mirë dhe jemi bashkëpunëtorë. Tani sa i përket
krijimit të diçkaj të re në... Po ne dyshynojmë të krijojmë diçka të re për rinin e Serbisë. Nëse flasim për Pink Media, that is not true information. Kjo nuk është informacion i sakt që keni ju. Dhe unë tani do t'ju them diçka, diçka që mund të jetë paradoksale për ju. Por Pink TV dhe Pink Media kanë mbështetje të madhe për ambasadorin Hill, për ambasadorin amerikan Hill. Željko Mitrović vozitet me vetur gjithandej nëpër Beograd me duke valvitur flamur amerikan. Shpesh herë, jo vetëm një herë. Ai ka jetuar në Londër, shpesh herë shkon në Amerikë, ka pas kontratë me një kompani filmike, kinematografike të madhe me disa prityre nga Amerika. And he speak dhe ai flet hapur dhe shpesh kundër Rusisë. Por televizioni i tij është diçka tjetër. Programi në Pink TV është fatkeqësisht diçka tjetër. I said from the place where I come from this morning that many of that is Shumë çka është skizofrenike sa i përket politikës së jashtme të Serbisë. Do ta zgjasë shumë se tash na ka kapur buria dhe duhet të dalim për drekë, por duhet të them diçka, diçka nga historia. Historia është shkencë dhe historia është shumë e komplikuar, një shkencë shumë e komplikuar. Por e dini kështu, Kosova dhe Vojvodina në Jugoslavi, në kohën e Titos, kam pas pozitë të njëjtë. Tani, ku është kur zotri Çanak, Vojvodina është autonome, pra ka status autonome, por nuk e quan krahin autonome të Serbisë, por e quan Serbi veriore. Por a e dini se si Vojvodina është bërë pjesë e Serbisë, pas luftës së 1918, kur ka qenë pjesë e Hungarisë, e Austro-Hungarisë, perandurisë Austro-Hungareze, Vojvodina, Sremi dhe një pjesë e Vojvodinës është pjesë e Baranjës, që është pjesë e sot e Republikës së Kroate, dhe ishte bërë pjesë e mbretërisë sërbe, para krimit të Jugoslavisë. Pra, mbretërisë së Serbisë, dhe e dini kush ishte i pari që e njohu atë pjesë, pra kush e njohu që është pjesë e mbretërisë së Serbisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryetari Woodrow Wilson. Tash mund të flasim se si erdhi Tito në pushtet, çka ndodhi në vitet 1948. To help when you see how West e dini që kur shikojmë se si procesi për ndërëndimi mbështet Ukrajinën është mjaft e vështirë. Unë mendoj se përëndimi mund të bëjë shumë më shumë dhe janë kanë fuqi që të bëjnë shumë më shumë. Amerika, Kombet të Bashkuara, shtetet, domethënë çfarë shtetet që mbështesin Ukrainën. Por me një vendim, SBA-t i dhanë Jugoslavisë 600 aeroplan në 48-ën, 600 aeroplan për të mbrojtur veten, dhe mira tenka, 10 mira tenka për të mbrojtur Jugoslavinë nga agresioni i potencial i Stalinit. Nëse flasim për Republika Srpskën, atëre, ku është vendi, ku është vend lindja e ku u lindë Republika Srpska, në Dayton të Amerikës, kush e soli do diku në pushtet? Amerikanët, në veturat blinduara, ai u sol në vetur të blinduar në ndërtesë të qeverisë, pra të Republika Srpska, me veturat blinduara Amerikanët. Amerikanët e solën. Dhe tani, flasim për Amerikën, Beogradin, Prishtinën, prandaj unë e them, ta duhet përfundohet këj dialog, nëse është e mundshme, duhet përfundohet këj dialog, sa më shpejt, aq më mirë, se sa më vonë, në këtë dialog,
Serbia, we kemi Serbin, Kosovën dhe BE-n. But everybody look what happened. Por të gjithë shikojnë, të gjithë shohin se çka flitet në Washington dhe çka thot Washingtoni, kur ata nuk janë pjesë zyrtare e dialogut. Pra, situata është shumë e komplikuar në Serbi, por ne kemi është e tretë që po e them, pra kemi hapësirë për të vepruar kështu. Faleminderit shumë zotëri Sormos, besoj që erdhëm në fund të këtij sesioni. Por para se të dalim, vetëm të them si përmbyllje se regjioni jon duhet ketë një çështje të re pra, nga NATO në mënyrë që të ndalet çështja hegemoniste e Serbisë dhe në mënyrë që të mos pengohet pra çështja integrim, çështja drejt integrimit e Ballkanit Perëndimor dhe siç e shpjegoi zotëri Vlahovic para pak minutash, i vetmi shteg për stabilitet dhe i vetmi shteg për stabilitet dhe paqe është ky. Faleminderit shumë të gjithë që i ishit me ne në këtë sesion. Faleminderit. Thank you all of you. You are all invited for. Faleminderit shumë. Të gjithë jeni të ftuar për drekë në restoran. Faleminderit shumë. Shihemi pas një ore. Again.